Mora daqui, tipo, Beia. Você é mais tipo. Mora Clipper. Boa. Passei Bermuda Air Master de novo. Engaixe. Vamos vir para passar. Battle Royale, battle in style. Bambina, Chalk, you have to do the way, talk. Leve nie to, co są hape tu. Ja tu hape, tu mu nie to normalnie skin. Co są hape? Aż, skambat, dziana, tjako doja, uuu. Mu z nikonu jest ci midzi. Ja bym trowa se gom czuła. Trowa se gom czuła tam. Naši, sekundu naši, gdje je tu. Ostički, da uputam tako on ti odi svijeti. Jere. Jere, da uputam tako on ti odi svijeti. I kora budova. Je hum kret. E, pa daj lev trova je noć. Na krim ti je še mi dobro. Pomira, še ponim se se vini, mu tad bi. E, ke mi je varci, gdje ga je tu. Se te vini, pa pošpjeti mi. Do krim. Kolikas? A to diamanta di marën? Po prit se jërë të shëfinojt lështë. Po arë fitoj e një. Po prit që në do të me marën atash. Se kushë në ka... Si do në kushë në diamant. Si do në kushë. Kushë do aji? Po aji këllot të janë direkë. Shafë ti mërë. Po po. Po po, e sanë kushë direkë. Dej i në seke. Ai ru, edhe ru, lësi të pojtë të tjetër, s'ka tjetër. Vetëm krimi se nuk e rënë kalli. Kam hapë trovë, po s'kam qu'i njëftimi. Po pra se mbovali të papë. Vetëm krimi, nuk e rënë kalli, pare. Mbovali të papë në me. Kam hapë trovë, po s'kam qu'i njëftimi. Shërni s'tjere. Po, po. Po një fërë me e pa kanë të kuj kujton të se doja vijën, pare. Qa s'ti që kujton të se doja vijën? Po, për i thash dhe të popit të të kushtë. Jarë, po ta, po, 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 se i... Për i dhe po akantin ti me kanë gjatë të vijet, o budolla. Laj, po, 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 po. E ka Vali, e ka Siri. A, bash. Vali, në të vijet, po, kudës. Kërën gjenë të për player, si, jep. I qërë. Nësë në për PC, në të vijet, po, në të mobile, dhe e fiti. Qogja 32 vejta më të kushtë 32, 34, 36 i ka minus të 35 në i herë. U marrë të kushtë, as të veqe ishe të bëhe marrë 12. Qa? U të të këtheja për gjithë, që ishe të kështu që ka minus trova. Ejo kjesë të, po s'kajnë ti. E për tjeqë të komitet e të vëtë tjerë të mërë këto parë. O krim, prit dhe mura. O krim, plus e ozët e... Bit. Oha, i vali që ka ka sërë që që mëtë. Vali i vari karsë të më qëtë. O krim. Këm prukë, s'ke jo përës. O në salme. A fusë në vri. Oha, ha. Hajë përqë, që dhe e leshë. O që që, me që përpet, me ku shumë përpetoj. Kusë është pederos, të shkitë. Kusë e marë të të jam punë. Merë, hajde o kusha të lotëm, shparu fotë në grupë. O krim, kena vjetë. Kolë, kolë, eftonë, o... Veglo, veglo, stiqki. Bravo, stiqki. Igor Paul. Stiqki. Je shumë i fortë të stiqki. Qërë të tipi kjo. Kolë. Krimi, të dërësa. O, të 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 të... Pare Paul! Si. Po të shi qatë bojë, nike vishja për ti, ike pa. Nike vishja për ti edhe. Por i kje vodohan dhe pion, sa më pun tjedo. Që i ka ble 2 qeve që i arop se letari një kare. Po se ti vëton se Vali... Edhe pas taj do më do s'turnament, va. Vali të bëja që pojnë sa të që qeve të. Po pse ti mi dhe kojnë sa të? Styçkyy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 y
auto edhe një. Po e kam kapur 75 në kokë, po vuni Ronaldo. Po atë, po brez.
Eca aty, e myta. Po jam e lajt ta shim troma, no. Stiq kyy. Headshot, headshot. Eca aty. Stiq që qa vris, ka pa mjeta. Bësh kanë. Ta shet i se shbë që që ka letara kompjuter që zë loj, për shabu ta shet. Si? Po jemi ne, kemi kompjuter, janë dhe tjetë me kompjuter. Ej, help me! Po, të kompjuter ato. Jo, më shë kallu loj, bërë. I e qëjarë. Më loj kari kjo. Qëjarë. Ka kje, që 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 kje, që të co. Do të deri, që që di unë që do. Po e pëse në... Pa shërin të unë e valë. Ose ti në mi... Po jeti e vetëm e valë. Pa që atë që, që më shatë që. U qenë keni ju. Në rësë e rda unë të rëvarë. Në për kina të gjoj. Ja ko është që, parë. Të zbiti i gu internetë. O, pas ka vita këtu, ajdo, valë. Ku ishe? Të zemë. E vrame? Ty ishtë të të tonë. Testi server, a vdish direkt ajo? Ishte afektonë. A vdish direkt ajo? Po, i vrava 3 vitëm. Ja, mori mua telefon, qësh. Se të qa, po? Po, kë po të dhe? Jo, nuk të dhe. Jo, se vrava unë. O kri, më i dobet. Po, shikon që edhe varikartat nuk i dorloj, au zema. Në e shtarë, në e shtarë, së ullë dhe të tjetë. Që qaj nore? Që qaj bunë të krimi, shërë. Epo i, tjero. Rritë në e shtarë. Që qaj nore? Ure, mos ajtë dhe sa të bishtë të qërë. Mishtë, këmishtë. Dhe sa 4 apo 5. Shikë shamotë. Do qo që ka neve e bërë. Gjullë janë dhajë në të të bërë. A, këtë. A dhërë ke vejta? Ja. Po kontrolloj kam i shikir dhe dhe një. Në nëzori krim, në nëzori. Qëta? Po pëse dolje? Pëse shka? A i ka të një një të pofë. Ta dhe dalim vetë dhe të të dhore. Dhe e si karim, ma të kushtë të vratë të dhe ne. A shumë e staj një qytet tipi i ka ndjerë këtë të të në qëka rejemi. O, Gjoj, kina vita këtu ke kjo zemrë. E për zemrë, o, shishë. Me jamo para vëmë. Më shëroj. Ma. Nëse një kërë në ndarë vë është qivë. A ullë ata e si që? Në ullë? Në këtë që e shirë të e panë. Qëmë qëmë të pëjë. Atori Tom Shelby. Da i këm ta që vloj kërë. A vëgë kusho. A vëgë garas që atë gusha. U kusho do vish me lëzë. Apo së lëzë me persona tjerë. O vali, qa e per ka qafirja, qifësha jetën, o vali. Qysh i ullo në të të kluma, o kusho, ashe si të vikunjë, o kusho. Kusho, nuk dërëve të kusho. Nuk e di e kusho, pa. Kusho lesh jetë s'ka i një. Bija mua. Dukuja me quna që e ka në qënë përse. Oha, ha. Në të dekë.
Në kanë djenë në kopë. I plume shme. Kje vjeni me stiqë ke tjetë. Me mini unë të bjerë pjatë. Tështë që tjetë të qarë tapë, tështë që qarë bërë. Qa? Qa bërë. Qa bërë. Qa bërë. Qa bërë. Qa bërë. Qa bërë. Ti val se për kërë me shotgun e të. Një të gejme. A, i shpëtoj, fitë që i shpëtoj. Po ta një dëllash. Po letë i shpëtoj në të. U ku që? Ja ku është a i e të. E s'ka. Ta në të në po qoqë si ka mund që se vranë, e do në limine, si ka mund që se vranë qoqë në rrë. Yes, yes. Kure janë ati e këta, bu? Aha, ku, bu? Ata që u shërru. Hmm. Janë këtu bimë së të. Për di më vërë. A, më kusha, më kusha. Ka nga përket dropin moj, pas. Po e ti. Moho, moho! Në tash ka nga përket dropin moj. Si ki më kaqë, shvesi, më kaqë. Këtë kapë. Mua më shpëtojë, du dumë. Po ti të qadrë dhe hegjëve. Oj, o dy, jak vërë. Po ti që, ajde ngri e valin, ajde ngri e valin, të këtë djathas. Po mëse, ti do iki, po është a i. Po se mos gëvejt a i, pa një tash atë të këtë djathas. A ja se se budalaje, vret stikja dhe qa. Stikja më nek stikja, dhe tjetër shtyke. Stik, lëvit. A, ma, kam cover o stikja, po të vishja kam cover. Të vion? Paj, ti më zrasin naja. O, kam vita po. Ja, ja, po vjen këtu, po vjen këtu. Kjo ba gjelë. Kam shumë vita. Ja, su ka pam duke, nuk të se pam. E, gjoj, po unë njëta. Po vetëm trup, kam ja 13 kojnë sa, o stiqë, kam ja 13 kojnë sa. Po ka veta shumë porë. Po mi ik ngrija ti majtas, të bërik majtas. Ik majtas, o stiqë, ik djathas, ja, ta ju djathas. Ik të. Ik me në sifti të. Po të fa, oho, pas ka njëzë atë u stiqë. Ha, ik shifja, po ik shifja së të bërë bon, ik evo. Vali do le eliminirë. Kujdes tishi, kujdes. Kjer e i djathas. Po mas tishi. I kërë nuk ka. Po s'ka, po... Për nëjë zdo t'la zetëm ku jetë dinti. Për nëjë zdo t'la zetëm kërës rang. Dhe të mësë është e marim tira, tishi. Kjer se rogë e në kohë. I shërë. Kjer e i kjera ti. Që se mos t'am... Në me rejë, në dore dhe mëne të qipësha mëtërë. E hangi vaje. Po stiqë, ik vrita këte në ngrita 2. Vrita stiqë, se pëthe va vrita. Uuu, save golden. Kujtës, mos ishë të mështu në njëri nga lartë. Ike stiqë. Stiqë, lorë a jesh. Po ashtë i po bin ka njëri. Po mos ka për shirë në kongë? Pirdi, s'ka për sarë se ishtë. Ka më shpëtoh, ke kojnë sa me? Ka, ka, ki o stiqë, se kisha unë. Bravo, i e nish. Se të këllë. Sa ko jam bo pa gjëz rang të mund. Pas ha njës la mu të zdi pjoza. Mas, ajde vi mur stiqki. Po stiqki. Skam, skam. Po gjuj ati se të gjuj, jo aqë, jo, sa rrash. Ikshë, ik mgre se ke kojnë sa prap, ik se ke kojnë sa prap. Ti, a ke kojnë sa ma? Ti ki t'je mark ti e bur, a pas në po. Po ke e bur, se kësha tra me co pun. Ti që ke t'shpata. Po tra me t'kisha unu. Si mora ty, si i ka shpita. Kujdes. Dhe unë si orë tërë pa po që. Bravo, Stitch. Reagove për jetë. Shasë vretë zonët. Ke Ronaldo në vrasë, të ndët me Ronaldo? Jo. Me berë, jo. Po që lu t'i këtë kiti që më tonë të? Ma... Vajgjë. Aset mirë. As pas ka më vejtë.
4 vjeta këtu, që fjo gjuj me grinë, s'ta marëm. Po se për është t'ma marëm. Jo, si fësha kurë. A që isha plaga në që mpare? A që isha mami në që mpare? Arë të... Në valë, shkuj ma të skypen. A që pa piri sa, me qesh. Pa ha që qesh, ku të rrje. Pa vë disha i herë, plek, në isha flarë, bëbë. Hej! Where Aldo? Mi e mërru të? Ha? A t'ile? Qo? A kri, më i dobet. Të s'pon që? Po, unë e kam hap të ashe. A du mdyrë. Po, ka t'i mërë? Po, edhe unë jam pun. Përhem, laj, pa pasem. Hale. Të dhe i thoja kusha, gjallje. O kri. Tashi. O shkrimi, ashtu kine, fe. Fali, kar. Më bëll me të lafë, bë qa tipi je, bë. Po shumë qa ajo krim. Po qa tipi, bë qa lafë, bë. E pa e ka me përkëdhërli me mua, e ka me përkëdhërli për deras. E, jam del kjo, oshin paska kjo esi. E mija, e de de e mija. A dhe të qoj her, skalëri i kamarat bluzë, se të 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 Bukarat budala. Me bukarat kërës të dërë anket i dërë. U tjë, pësë është bërë që famë që ma i stilë? Kusë është i? është bëlletar, është letar. Dë isha ka me i famë shumë, po që dë është... Aha, aty ku je? Montanar. Evo vronësja. Battle Royale. Battle in style. Ajo, pra shqipon. Si të një ven shqiponjë, pra. Pa se i ven shqiponjë. Na e thonë mjëllë, bë. Mjëllë, mjëllë. Na ose një nga, pra. A shok e se anë. Vjecë. A shok e se anë. Pa shok e se. O, kusha, të bërë atak që të provoja i gja, bo. Kusha, të të pamë me akaun të guest. Ka, mësë së shme guest, ku uhorën para nëshë. Ta fejtë se mësë të vrasin si e shuve. Si u rrë që fëfeja. Pse shë vënoni atë? Po, vëllë. Ti dole otë në. Vram, vram, vram. Po të papaj të dvrahu, do të dohë. Ku është e që do të vrasë? Ku është, Ademi, ku jenë? Ku jenë ti vrasë i të shqipët? Ja, i të në tjetë. Oh, mrapë. Këtë e shështë, se kemi dhe një këtë nga makina. E ulli kamë. Shqipë, shqipë, le të në ime, le zënë. Qanë rabodhi është këtë qënë. Ashtë tjetë e të makinat, atë mrapë e ke. U krim, musë i po krim. Pritë e vranë gjojë. Vamë që të vrasë. Të bravë, të bravë. Mosë! Këtë apë e finishtë. O kri, me një qikë. Kujë. Tu. Ishe shumë lërë e bunë shumë. Do të marrë vësë sëtë, ashtë të bravë në rëbi keqë. Mërë dhe gjojnë. Dhe i dhafe, po mirë një kohën, që se hodë shkërë. Ikë e hëtë me gjithë. Po e të folje, i po ka. Po atak dhe kapi me shumë e jorë, kusho. Që kapi ta prapër?
Ar că capul nu știu mai rău, ar trebui să... Ocrim, nu am coin să... Scam. Nu cred așa e, mă duc, că ok. Dar coin să hit și-o, bă. Cam te ia, pa, ha, ha, ha. O să fac față pe de rasa, sau... Păi, bă, nu fac față pe de rasa, să fie ce-o nimie, faci. Ia, bă, da, vine, uite. Eu e foarte. Am de făcut să-mi se uite cu ușor. Am de făcut să tie. Un room. Ah, pe mie. Da, uite. O vei, vreau să mai. Știți, știți, știți. O, povin, povin. Știți, cu des, știți, știți. Cam ducă să adică-i. Opa, gjith vss në ftë që ke, plak, nuk ka në asë armë tjetër. Një ke një gjith vss? Mruj, mruj të si për të shkosh. Ma ka api kohën sa kohën. Edhe së ti që këtë. Mruj, mruj, mruj. Isha zgjot. Në ndërsa me shku shumë. Më së ti dhe pa. Së nisa e ka api qyllë për zotë. Kjarem në vrapë. Isha e në mrapa në gjithi vësë së sërë. Nga valë, këtë, i ko gjithi se ka fut. Po që me që me bërë që që? I ka në nga valë po shtë mësë, a ke kujtë? Po ka me nga mrapa pra. Po i grabi masak t'i karë, se t'ka api në nejë. Ta të i kanë si për valë. Kisha e nga mrapa. Ta ma që vrapë. Ha, vrite vetë. Bo, sa i lodhën, bo, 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 bo. Opo, bo. Më duke të kam edhe këtu. O, val, një moj këtu, pa. Nuk kanë gjak, nuk kanë gjuja. Ne, vranë, o gjuja t'i, val. Ne, ka ka pëtaf të shtatë ku. A, tu direkt, këtë po, në kem. Jo. Ulli? Jo, kum. The free. Ne, vranë. Uuuu, më është pasajtë. Këtë do vrra se pjesë më otra qështë. Idioj. Këtë do vrra se kjo rrumë nuk ka e to. Se është rrumë unë, jo. A, se është rrumë? Jo, është shumë, posa, bosa. A, këtë vrra se një. Pasoj tyre ka në majhë, këtë do vrra se. Veterano do vrra se. Kjera. Dhe është ma putë dhe këtë jetë të vaj. 20 pojnë sa. Gjy, ku i ke marrë të tutë ati? Ja, kostuma të. Po më stiqë, va mërë, e ripa mërë, a, e të zilo. Më të e më të se si viti, bë. Va të jo, më të e jo. Qa i njështë të si viti? Që njërës të t'i parë, më bërë. Aha, pa t'i shtë në pasë. Ta la kartë, ha ha. Që ka hapi të i... Që ka hapi të i... Kështë për shëme. Për me lafë e mirë, për me lafë. Kjojnë, bla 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 bla. Shqejë, mërë punë që të një vejtë. Kaj t'loja për lesh. Ujë, përse nuk mushet lobi? Se, ka kompjutera. Ti si playerat. To ti si playerat e në të mbaru. Mi, ka të mami, kështu se më smeni. Wait, you have another account somewhere or what? This is another account. Yeah. Last yarn, too. Stichkyr. Njera. Salma. Njere stichkyr. Kje Salma? Qokura bga. Ano. Stichky nga jeti. Stichky nga është kjo stichky nga. Tirana. Tirana. Ali se ka një është të vërë. Rizvali. Por e u s'ka marrë më bërë. Kjo s'ka kina njerë. Po hajde një pashtë e po vrën të ativat. I ku bali. Po mu më vrën të zipë. Kjo sada. Po qipsh.
Vreau, nu, zi, papa, zi, vin, zi. Dă-mi din bă, bră. Păi, e stici, că nu e de ce o cină, te nu. De aici. Cui e o stici, cui? Ii, cu nici. Cui că-i nesă, da? Poate va ghi. A ne e, bă. Păi, nu vin, bă, bă, tu, păi, vin, el, nioni, mi fac mă mbrabă, tre. Vără s-ca mă spiu, mă, unu. Așa n-a spus, ce-a plume aș dat, poși. Rivali. E, cuci e de plume. Mă zi, mă, bă, vă-mi-t chita. Cuci e de plume blu? Rivali. S-a dat plume blu. Ce-a fluare? Păi, este, cuci e de plume blu? Păi, să vai. Păi, ce-a așa că plume blu? Bravo. Era po chati be, kam 3 vjet ashtu akel vjene, po kam njo. Kush asa as kam armë vaj. Po jula, da ul, merim. Ai chance sta armë. Dhe. E uli dhe një, edhe një në të gjoj, hezë të tjë. Dhe dy me janë dhe dy. Jo, edhe dy janë, në varë. Shiku i shafë. Po uli një. Shiku është në vitë, është në vitë, atë e a i shetoj parë, po i qënë. Bon Ronaldo, njën një putë mrejna, njën një Ronaldo. Kjetre e këtë i majtë. I uli a dy e të. Po ju të një është majtë, është majtë. Një, një. Bravo qovë, bravo qovë, bravo qovë. Shive ku jam u nuk. Vola, ajde, ajde. Rash, ti qik. Qikur rinë dhe qëmë që? Ku e shifë nga shifë. Këtë u stikë në hapë. O pash ku për i shifë të këmë barbonë. Ku ishe tira? A, pa, për i valë të tonë. U thash ku i shifë të qëmë që njërë dhe qëmë që rinë. O, mërë që jena të mishë të qëmë që njërë dhe do pëllë. Njërë dhe hapë njërë dhe pëllë. E, po kjo epe kishe, këti pi ka qenë 100% shqiptar, epe kishe dhe këtë veshën ti, me këtë në ti. Po që një kojnë në shëru vali? Në shëru? Apo më ngritë? Në në shëru. Ese e shëru. Shëru me shëru. Vali, që të dhe, të dhe, të dhe, të dhe? O gjë, a ke kojnë të të shërujnë vali? Po vali, që a ke të dhe në koka, të dhe në fyti? Qa ke që të shërojmë, të dhem koka, të dhem fyti, të dhem kama, të dhem barko? Pa shpikti të të shërojmë. Ma mora një letë më këtëra njëshë ma? Po, ta mora unë. Beto. Këthe e bërë fantastis. Po e këma për poftimi me ma do thjerë është trafë. Njoj, njoj, ovaj. Mirë, mirë. Ti ka i koka ty. Gjitha në koka e të rëtsushë. Kemi e në bla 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 bla. Po e sensibilitit, ojo se s'ka fix, sensibilitit e ullë të në kompjuter, ta qaj më bërë, po janë shumë qia në lukë nga afrë, a këtëm. Në lukë nga afrë shumë, që të doli për balë eja, për shumë nga ka qa afrë, ku është burë i këtëm, me zorët që e një larkë. Me sa shpoj pëjtë në analogë. Roval, talë të shku të dropë. Për ishe se mora pra budala, unë në gjina në vdhev. Për rang të bëjt kipa. Për te ishe tash. 2 kila. Jo mërë sensi vitit e mije, jam për kam mullë t'esh dhe pinë, nej mije 600 qa përdoja, kam për 500. E kam mullë pak para që. E rike i ka qik lartë ato, 1.4 me 1 lozë, me 300 dhe bëjt. Të vim për Sprint Snipe. Për të këpën nga brave. Për da posat janë më më vrim gjithë të stërnë. Ta le për të botë në se jërë. Kri, më vranë gjej vende foto. Në kjerë së pas kam kukurë. Divi, në fajnë hori. Kjo i gjitha snarë. Në snarë kisha dhe unë, o të lukë. Si, e shërë të kështë. O, li e kemë, për, mëso me folë, të le më karë. Mëso me folë, një pëthë shi e karë. Para të me të talë shumë një në rëpë në syve. Ku shështë e? Në kësë korona, o? Këtë korona? O, këmër, për këpë në vrapë. Për të një për të sinë snarëtë. Po hajë, të ta qaj prapë po, vëse që i një. Fëll dalë, një e të tërë.
Epe, lali në faktori që A se do rikëthejemi, ka i këdovin prap E, ca ty do rikëthejemi, e Ori, lali, 8000 follows, aty story shkot 300 Se e kede Instagramin të? Ta që i ka lali, ca i ke bo Instagramin të fake, u shtu i zi Këtë të cite, where do you live? You're from Romania, right? Por e s'ka as një vetë Po 4 veta ka në ndëllë Ua, pa më, atë ty Po nuk si ti Bla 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 Ti qky Që dore pak Ti qky Ti qky, s'u ofendon S'u ofendon e s'ti qky Qa pëtashjere S'ti qky I don't know the place. It's a big come secret. The moment, kush and pastai, kude. Oh, something. Chapo Benny, oh! Oh, chapo, touch, show us. Mal, show them what show they are teaching, dude. Show me what you Top, top, top. Oh, how far? Push in a cafe, I should show you. But I'm not capping copper, though. You need to double it. Po jam e qa haku Gjurë Krit, të së në kamur Uva, likna me kojnë sa të angrejt Kja Valter Gjuj Val, krit, të jam Ska pe jenë to në kokë, o Valter O Val, ka po, o Val, po Val Shisha dojë boj, shi, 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 krit Qërë Shi, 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 ti, tërë, shi Uuuu Mrapa, mrapa, oqqq, mrapa, djathas Ta ngrej, po ta ngrej Ku? Ate që ullë e pra Aty e kete tjetë Me dy vektore në dhe Vrite me pan, vrite Ty, po këtë tipi në ullë Ta vjetë një valë Uhuhu, star direct. Këvali, këtë shumë i dobet. Ne, a pjetë tjetë, për isha duke pashtetë të ka Ishe duke lidhë atletët. Po jo për kohë tim. Gjithë, ba, ba, ba. Në të që këtë kanë keqa. Po, e pa është Instagram, ato. Pa, e dime, e dime i ka pa. O, u lëllë vali të më bëgoju. Oho, arë bëte Ojo, që dhe më qatë qatë shumë Oma, lau lau, bla, kësi ka lau Qa i bëdo, mor? Bërë, bërë, stiki e shqiponi Qërë, njori aty të lajvi O quna, stika është divi Ajde, pa O stik, o devo, stiko Një mut janë, që devi si stik Se kam Dhe pashka, dhe pash A, që ishte e konga? E punë, hajde Gjithë një, blak, blak Vetë të nxekë kongë për Uj, stikin u që e dhja si ishte e krimi Të më bërë kikërë A më bërë shqiponjë Po se kam, më plakë E bërë i krimi, pa Se kam fare si petë Po këtu që vi e shqiponjë Po gjoj Isë, në sotë të të për fausë Palat Sti qky Ne, po fanë, po fanë ati këtë kishin rafa ta Po, kësht ti që kësht i me pas Dave'n vla Andjëm, fanë ati këtë kishin rafa ta Silence X-in Po dobut janë ato Kërë skuar A u minë në cellular, a u minë Veta u minë, shumë i kaj cellular A u minë? Po Qëtë ne? Po më kajnë 4 mund, 5 mund shërë cellular Po edhe i sotë në kompjuter, po edhe cellular Po të sole ka përnë përnë të lërë në kohë, burë? Po, ma lë... O, Lenem Lohë, Lenem Sëllisht e që në kështë shanë një? Jo, mërë Jo, ovarë Jo, në shqiptarë Por, kështë e ka mirë A e hodhë i store Po, së kam përnë, kështë e shanë A e hodhë i store, kështë e shanë Po, kështë e shanë Po, i që i përnë E, hajë, valë Linë gjumë, ti, bëhë ti si profja Shë, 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 shë,
Dovete ti ok. Ma fai un taglio sulla chitle, ma... Joy, mille cuffie. Perché proprio ti diceva verso... Oh, proprio ti diceva verso... Joy, mille cuffie. Ma, se volete le dvoje ciucce, potete che gita gote. Stai trash, io vai boh. Battle Royale, dici un tera messaggio, ma tu vinci messaggio dei gruppi, ti è troppo, dici coi tera nei testi, un budalai. Po capo, ma c'è che po' foto, c'è da ciò, si sa che è tu po'. Po c'è un po' su, il capo fosse in dio, una cerchiscia mender. Ehi. Quello che vale. Dai, no. Uno si coi, se si coi dota te, curvina tua. Numa, perché. Vabbè. Buon video questo sta scemo. Non deve. Ma dopo è programmato. Dai, tra, scuccioni. Gabberazzi. Bensit forte gabberazzi, do ciuccio. Sta c'è una camera di Free Fire. Non c'è niente. Mi c'è un inventore a Lugo. No, se calin cushion berat, vai, vai. Ma cushion calin da nella per dopo. No, ui, la pizzaia tua! Я кушу, ты да кушу. Я шоу, а ты вот чуче. Профи пауэй, брат, чит. Терда ты где? Я уля мюри пошла, бро, бля. Аж ты мури, окей. Мопи миша, это где? Эка мули, а че раньоми? Ой, что вань? По кто ты мури, директ? Ады махабна, махаб сердич, ад сердич, а? Покрим. Hai detto una prima. Io sono... Ah, ma scritto. Vali, vede Ronaldo, rintermina Ronaldo, si consta. C'è un Ronaldo che Ronaldo prieto. Po kisha frik se një plumë në një të frik. Ja, pra no, kisha frik. Po rif shef, po rif shef, po për në pëjnë mërë. Qa është kjo kisha frik? Pa e? Qike këto o faj? Po që shef? Ja, Marita. Një një... Një koza ku laj. Musme. Inskirimi live, a? Futo stiqki, futo dje. Këtë futo me pak. Ja, edhe njeri ti. Ajde, që që i marrë dhe nuk të teta bëjmë si fort. Ajde. Këtë video. O, sam kanë se shu, vele ato dy në veç në aftë të teqë. Po gjithë në aftë të teqë a marrë, dështë në aftë të teqë a përësë sa. Ku i marrë në aftë të teqë, po ku janë edhe kur ka dhe në të teqë. Ahaha. Ka tjetë të bo. Seba, ho, bo, bo. A i ti i për vërë gjoj. Ja se i marrë dy në aftë të teqë a meze. Të marrë në të teqë, dhe vëse për player. Edhe të bojmë si që fejtë. Vinë si të sa që e kam gjullë që... Një e si që shkë. Një pash. Po të kam blonë të t'ishtë. Janë një këllë. Dhe shkëm bja ma. Dhe jeshtë e ostika, jeshtë e zemë e zemë. Dhe një vogë, dhe të të janë të pojë dhe rëmë. Dhe ishtë një vratë dhe, ha. Të ngrejmë valë, ne. Ta ti që që e pyta për vete për me vratë për vete. I sa e më gjitë atë skupin me amatë në ullë. Vinë s'pinë, pijet. Pas ka në të stejtë. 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 Nuk ishë në nëjë. Në atë më të stejtë. Në kusaj më kam vratë të gjitë nëjë. Si pas ka të gjitë ato dhe dhe dhe. Po ti pak, mi që di që e pak. O, pa, pa, o, stiko, o, stiko. Po nuk i lam pësu në zemra. Ku janë njerëzit këtu që i... Te kulla. Ja, po, shko. Ja, bje.
Stai dobë ti e ti përkohë këtime me këto vëvla. Stai dobë ta i 700 metra larkë, tu se vaj kapë. Ihe, mo stai dobë ti. Me më katranishe, si ka viko kërë. Ko me më katranishe që që vetë. Stai dobë të me më mëtre. Ku i vetë që që? Do nga mra, po që? Rapa, bu, se nga rritë e kërë. Verdi sejba. Rapa, sejba, qip sharop, do sejba. Kar, po po shoh ti çfarë. Ha ha. A dështi çu. Sa futa në sy. Pastaj do të lëj vim këtu. Reso, reso, reso. Bravo, ti çu. Mos. A pasar që ti e tretë at sipsha. Ne ngri juve do vdes. Haxha. Ti mos si vjen në rua mora ti çiçi motra. Vede mua, tu? Po që allë pjedh mua, tu? Po se pashe? I erdo në dhe stik. Aaaaaaah! Qëtë kërë? Aaaaaah! Shke për të nëngit, po u fut zemër së të nëngit. Po fut në zemër, të fut zemër, nuk e da. Vale. E dobet. Po shi, shi dhe kështi nisa, pas e shet me këta. E për të mërë. Trovo, trovo ka ua mu shirë. Po e he, mërë, po mërë. Shë sharë, rëp. Ui, kështisa në vronë neve dy o film. Po jemë të nga live i anë e jam ure vëdhen të komentua të në trobo. Po da e parla dhe tjerit më otrës. Në fut pi dropshit e të laty. Po më është edhe seba në live dhe i tjetër, për në të dy. Po pëse së ngrej këshu, pëse e kam posa valka. Po fut tjerit. Po të fut tjerit. Ta pivi gjavën. Qyshe dhe njëta unë njërë ta, a ishte shtrirë të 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 motrës, të në të vejshën. Sa për të me bë dhe ty rrët. A, ba. A, mërës ti që. A, Gjedi, bësht inventi? E bëjnë. Unë si kam bë për të njët. Dhe me përtuat. Qera. O me zita stichkin. Kam 7 tërë në i së ro pëllat. Pa, sa shumë... Po ti në ti e së mu në i së zemë dhe ja. Po, ju kërë. Qa larva ta, bo, ku ka në bëjnë larve ta. Me të më jam vërë dhe larve. O të pjesë roba, ba, i ka pjesë roba bëllon ta dhe. Në që në kajnë të marrë këmë rrë, në e levelitarë të më dhejnë. Qërë, jam heartbroken. Të njëmet vjetë heartbroken. Ishtë jam njëm vjetër. O të bëjmë adhje. Po s'ti ki t'i kurin të ma? Tiran. Tiran dhe e qa lëndi? Aty ja për trejnit. Ha? Aty ja për trejnit. A, për stacioni trejnit e? Pa e se t'i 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 t'u ka burgu. Si, si. Dhe nuk pute. Ta është? Si, si, si. Ku jë t'an qenëzëm? Warba, po ku jë mëj? Këtë gasin vopshin. Do të video të marrë pëjmë. Aj. Pa pëse po më ta? A kemi shi pojnë, pa primë. A kemi shi pojnë? Mi kemë, e kemë për shumë në ajetë. Pësër e para deshtëm? Për shumë të njëmë në ajetë. Lë dy vektora! Pa gjithë më varë. Këshi, i mërtoj mbrojt vali në alë. Po vali, po hëtë atë shumë. I unë qita të gjojtë e armatë. Stik, ja. Kam ulti. Po do. Edhe si ajo. Më ngremu, më shkolë. Ja ta ty mora kill. Ti krimi është shumë i dobë. Si po më. Ti do. Po vendo krim.
Qërë të aji më kryzë, ajde e më kryzë. Janë 2-3 e qëri. Reke veta me 2 vektore atë. Ta do me për një sniper. Ashtë të shkoj me sniper. Janë të kësheru të aji dhe më ndërë. Francesa ka fillu mos të ndjeki shumë e Jason të shikoj më shumë atëherë. Dhe qa ti bëtan që janë të sënë? O, i qa bëja. Ka vazi një qdo dit. Në që e kje zemër majtë, të të vesh. E di, e di, e di. Shë sportove? Pa tjetë ndë shkojnë. Këtë dhe ike, pa thasht. Mos më gjurë nëse ikë që në për teq. Ja, ka bëdhe Ronaldo. A dhe gjurë, pësë i fort. Shefë ka bëdhe Ronaldo në? Pësë i fort. Pësë i fort në në për teq. Në krim, kjo akaunt i jotësh? Po. Qërë, pësë i do. Pësë i vdes është duhin për kohë këtë i në qërë. Jo. Po valjës me akari. Ha, nuk e tur. Yes, yes, only red, no cap. Hajde, sokë të sti kësaj kap. Osh kam këtë një përvojë. Po bra, këtë çuti sti çki pars, me plus me çiste, me për 40. Only red cap osh. Po ti ke shpar. Po. Më shumë ka pun sa sti çki. Ai, po, si me, më ka pra një zë, si është kapë. No, do, ta qaj verën t'ju, ne pjeti rrën, 7-1. Po, po. Po, po. A, që si paranoja, 7-1. E, kaloj paranoja, në rrëmin tjetër, o, ma, ti. Rrëmin tjetër, brava, 7-1. Dë gjohë tu, qa 7-1? Brava, 7-1, o, karë, 7-6. 7-2. 7-6, o, pa. Te, dë gjohë tu, dë gjohë, ti, era prit. Ti more 2 snipera do dhëmë na, se kishe fri. Ti pri ishte analog. E, Niko, ti analog u snipera. E disi ishte koka gjoj me shotgun. E disi e më vriste ky. Rinte mrapa globalit, analog u të ishte mrapa, unë i dilak shumë me kohë tira. Ky veqim u konë të ishte. E, pas ke bë, dhe ke gjë. E, pas ke bë, si mushe kjo e Halloweenit. Po t'ja po shkato i mishat, t'i koka. Nishe. Me nërë modër sa i dobe do zemrë. A, ma së mërzite këri mundë në dy zemrë. Ta qa o këte pasaj dobe u mërzite. Ti ko zari pa ka. Jo, plus që unë s'kisha asë internet. Po, ma nga këto i nishe. E, fillove pas ta jo për internet. Jo, ka dhe 500 që kësho e leksijër, e? Ja, ja se këto së ti që këshive. U, bera të sarove, mora djetë o pak. Busha kartën dje, jo dha lef, gjigji. Uuuu. Pres për 220 elixir. A bleve bluz, ose i deshe me dhe që fa. Bleve pa kërë, si a Jordan. Bleve cash money. Bleve Jordan. Por unë kisha diamante për të pëllitem, po se mora. Dhe gjënë ti... Gjë i vajta dje, unë, 3 natës. Tha jo do t'ja 50 pound të e për, tha jo po erdhe. Të tjesh. Baro, ti shoga. A gjenjë e këtë e bërë. E të atë primë në shtarë. Ti, po së shumë këtë përdoj alë vëmë dhe këshu, o bërë. Vete në se te e qarë plërë. O, për e sotin ma ka ne qarë në vëmë. Mëre, për të në përna vinë, o të duma. Kush pët vjenë? Pa atare që në rëmë. Ka ca i denjë s'na, ku të gjoj marrë në të tiqe. Po, vë. E janë. Ka, du në të tiqe që a ki bjerë botë. Ama me i pas dy, da shëtë në me t'njoni ty në të tiqe. Po e s'ka pan ty s'na i bra i bjerë. S'ka ty. Ista ka to. Nuk krim aty e shë kujdesu. Po i e shë i krim i kështë. Po që në gjoj me i pat njoni ty në të tiqe, një tjetëri ty s'na i bra. Ure krimi është në Kina, ti jenë.
Për është njerë të tuaj me në sëtë që a me gjojti në ore mua. Po e vrava unë ato, o vallë. Me vrave të unë? Po, po miko shoku ti e dhe. Që gjami të ajde vetëm komba. E ta të... Nërë të këta komba. Ja, karë në të tesë dhe, karë në të tesë dhe. Gjitë vetëm shumë vrasin e më. Po, po, shumë i kam para, pa e dhe. Bre, po pëse mirë një të nëse te? Ose kam vetës një që. Një vetë në drodhe është një buton ishë gjurë. Po bre, po jam fiksu... Një mora një rrën që unë zdi a shu bera. Po jam fiksu në shtyp... Po jam fiksu në shtyp edhe shkote. Pa, qëta bera në mirë, po po të quan këta do jem më kurva. Oha. I, krima. Pes me t'kojnë sa atër gzit. Pes me t'qua t'jene më varitar sa si. Bambino të vrav, ajde bambino të lumë të dora. Një plojt për ty. Niko të vrasin dhe vajin. Që ta vrasin vajin, se do qesh. Vrjet një qoqin jo. Vritëm. Kërdes ti që kësat? Ti më lau, hide që këtu oba, hide që këtu oba. Hide që këtu oba. Një vrav. Një vrav, Joey, o pja. Ja po e këtë jetën po marrë. Di kem gri njohë një karë. Po, po aty në bërë të duhet të qërë. Di kem marrë karë në gri. Në të ndjohë një valjë, se valjë e kejtë. O, shumë e në të kejtë që janë gjithë fort. Po, vëra. Një për nej me kitër. Po, i gjithë të gjithë dashë shumë. Pak, lukë të kja ty në shkinë shkinë. A e se t'i hodha 4 me t'kite këto. Jo, jo se mora. I ke poshtë aty. Pa i ke poshtë për e se meri. Me t'kite s'kullë. Uuuu, e i rta një. Pa misë një kojnëse. A që ishte një diamante, ishte një mura. Ja, mante, ishte një mura. Ti gjoje budalatës, se së marrë vërshë. I menë që o karë. A që që parë leje se një nafë. Do laje një ose së ngrini. Leje se do në vratë në vërë në nga qënë që masa. Po që vëtë në reja jemi qapë. Ty po po vadi një oqë. Ky është disa më streson kjo ma? A disa më streson kjo. Që bale ki. Ik i thosha unë odla, ik, ik. Jare nuk lëvisa në vende i. Në të në qenë, pëse së më shikë e mati më së pelle për gjysë. Maj nati e kam, kur vritën edhe kur më thonjë një, ky, ky. O bali, qa e shu e qëtë, o bali. Fore! Fore, ani! Mo! Poeng! Për kohë ti me ka mu një, o bali. Uuuu, qa i të. Me nëse te qa shë gjoj? Ja, më përshqë qa mi ka për vestë të e jepë. Qjarët që bërë ati. Ua, e ule e qotat e tipe, nuk e mora kilë, thore lafu. Dil gjatë të shtikit, huje të. Ja, ku kjo shtikit e vrao, o shtikit. Një të kërët marë lukës, pas ka shumë të. U qërë, gjërë qërë në anë tjetër, o vrao. Nuk shikë ashtë si bërë më. U ja, nuk rrë. Herë atë është glohë fushë, për da drejtë e. Një e majtë, asë në e ratë, e. Kam në qosë ti që kështë një majtë. Ashtë si bërë më. Dojtarë vëshë për shtë që. Unë amë rata. Ashtë a femra, i. Ja, më gradon, vajtë pa, është t'ishtë i doljarë. Më ju vëdo më përë hanë. Në kap dhe njerës, në klirë. Ja, pra, të pikë, pa shatë pojnë saka. Je, ma bëjtë shimi për ndite, vajtë. Shiva të si. A, ma bëjtë takë. A ty është një stikë, a ty është. Majtë, është dire. Shmbra pa të si, e të është dikë, jera. Doli majtë, është majtë, është majtë. Kush e ka vrarë me një motës? Shara, pëse pashtë? Kuk ka të leja, i fikë.
ishë që jelojnë për zbogë. E si ben kjo valje, për se nësë... Kërë vratë, ku vdi që ashtë ishë? Të lartë. Ne dhe mu, më gëjë dhe mua kërë. A, të bro, për s'kam, s'kam kojnë sa. Na shërot, gjoj. Nuk kam kojnë sa, pre cokë. Sa ta shqipësha motrën në pa? A, se se le unë të banë. Shqipësha ropë ka të lërë. Qa bëm valjë? O valjë, mra, po valjë. Si që e që? Ja se i vërgjojnë, me sa të i dhjë. Po s'për e shumë ku e është pare. E uuu, sa i shtërë. U fut bisen zë daj. Se kod në vërë. Po Gjy, po ti pëse shkrimë me një snajtera? Ja, më fisë që. Qja, rëpë që i ben snajtera. Uja, për të qartë. Qa i ka bo, o plak? O plak, dhërë. Pre, kore, sara. E, jesë më se rujtë anë një. Po i tipi me pësi do këtë qeni? Po. Ki Katalia këtë t'i gjojë ditë e shë, po? Po i dima që pas po flisë t'i ma ditë për atonë? Shumë e mirë që. Po po harohë. Kjo është e mirë. Ju e brau dhe këtë. Nje. Bravo. Ti prap kjo, që kjo pjetë më utra kur rrige. Që të ku marim i kështë nësër, në ndonë. Pse do l'eliminej? Po da ta hidja t'jo e bro. Ne pali, edo ne pali. Në mi e tani, që të temë? Solitar jam dhe unë. Ti, paha mua. E vetër e mija, shumë. E jetë sa t'u i vajta 500 kilo. O dyja, jam litarën? O dhe jetë pashtë, me zdo përka këtë pushën. Ua, qa tipë, nuk fëtë dhe po, pja. Qa të thëmë po kodë, për të bëqefit. Porë. Po s'të po, për. Së ka këtë ku ishe rënkë, bërë, qa, ka kërë skapë. Dyrës kam skapë, të kam kapë. Skapë e s'ti që aty ku t'pa shumë jo. Ja, të qëfë se të qëfë të kam kapë. Krimi, e di qa kapë krimi. Krimi. E qëqi. O Gjoj! Aje! Gjoj! Aje! Te tila te të qëta. Pa, pa. Për zotë. Yes, si. Jep jam gjitarë. Këtër janë të pa, janë të pa, janë të pa, aftarë. Marë të nëjë, me rëjë, të qitë të më të më të pjetë. Omre, këtër pjerejën sa. Të më go, atë hyre direkt. Kam të jonë në pa. Battle Royale! Tension! Shkoj marrin në të fejt. O Gjoj, ku e marrin këtë mini-ozën tjera? Aha. Kështë në spin. Aha. Sa ka të mini-ozën? Ua që që rep të qërë e kore të dy të tyra, ka të gjithësorë. Iva. Para besho në startë të zonë. Para mërë më shumë. Qo, Ivo? Po ku vajë të ti? Rrit pali. Qo piko va? Po që shku nuk këllë qonë e qoq? Në pik. A ta shi e më bërë që bërë në kata bërë. Po që dë në më më grinë të të kohë. Po që në edhe këtë pik li e shak, gërë shta. A qa i të ha. O kri! Qa në hëllin qoq? O kri! Pusha ti, pojtë të tyra. Igor a fall.
не ебать от пива, отпал. Чи валит промо минимус? Почав ми грін, оре вала. Оре вала ми грін, оре. Та врасе валим. Оре, потім пік сказ нім. А дійки ми мотор те валим. Почав сту сказ арм. Ей, а бут бейкер це, що а чу мак. Оре вала, Макринаре обла. Я сакала ми дохун. Солітаріям там. Утрес. Віге польша. Покушо си чеш куша. Ай, куша, йо, си куш. Ого. Ад відео чита чо оче. Поліка відео. Чакаріс. Окей. Фольмер па. Пакетія. Та ж нєте ту нєнді тура. Ту є, три є, та чо. Та вічі, обіцю. Ах, тіхе, хі. Ти маш тік не лоєм, він і хо тут е мотан. Почо ти броє нам валь? Оре, вала, маш пік не лоєм, ньо моє. Полі ні шо го та довго. Токи, я хуй деса фін, ху веде ти пірін дасу, ме тома стресом паре. Я хуй ти, а ти? Е, валь. I ke me loj. A dago. U gjoj, ja t'ja i gloj kje zero, dhe tërës. I'm playing. U pizza më rrëvëm. Qa po bende? E me nëse t'je që rrëvë. U ka pjesë që rrëvë, jo pja. E ta marrë e shëtë, okej. Po qa ti vrëvë t'ja e mërë. Nasa kam dhe quqin këto, në. Merë ha. I kam e stiqin. Ostiçke, s'kisha më murë, ostiçke. Qa? Kështë një të tesha, rodini, këdes. I ka mund bim duket. I ka mund bim, otër bëzit. Ka më plumë. Edha jesh, edha jesh. Qështë që të zekër t'i pas? Eeeesh! Gulja dhe një dyna të tjeqa. Pa mërë të shkja i një një. Po, spre. A mo që si dhe marrë shtia. Një ploma barbon. Gjeste të tajë. Po gjojda, i gjeste dutëm se kjo shirin është. Në fedi, smerën do të me të tëma. Darë i një një. E, keni qëtë ju lemë të dy aty. Thoni në ngej njëri në ngej tjetre. Mirë, mos në ngejnë. Mos në ngejnë, gjithë do vdisi të fe. A quqë. Harë, buti, të që jam të marë. Po quqë, kanë qef trejnë aty e la, se janë mirë e po qa. Pinë të kërkare. Kisha 2.98 që po, një kisha. Me atë mini udhën e atë qaj të apë, no? Okej, së të më ka dhënë vinë që këmë pëtë rrëpër. Eca të! Që da e vedim e di. A dove një erën pasar? Se në mojnë telefon e vinë që taj dove një erën dërë si qashtë. Një qëra, bërë përdua do bëjtë të tyra për një kërë. O mërësit e stiqë, që shu është jenë? Një qëra. Ja to ma sniper alfa marku e qo qi... To pasi një njërë. Kua t'uaj me Vicente. Good job! Ale zirë pavër t'a shirë pavër. Kam ban të stresë. Kuro ka për veta.
Kene njërë në të ostiqke. Ma kështa ata pja, kongi red. Pa, pa se ullë pa. Ka dhe dy tjera një lakë. Dorën shumë tjera. Pa pa ishen dhe dy tjera, po ka një grava ta të shumë. A ju në këta të vëdërë? Tek një grava të. Ka një lartë ata. Për në ardhës të klimi. Bravo. Qërë mu mrapi pa ta në fri. Do linë gjama të shumë. Kullet jam hakër, kromë. E, hakar. Në shtu ashtu e esh, ashtu e esh. Se gjoha që a fa. A kar, tha. Për dit në vali. Hakar vali. Se le gjoha non stop me muari. E, e në gjoha vali një përsi ishte lo. A, shto të vërë gjithë. Më të lalim me storyt, të lalim me storyt. Ua, ma kim. Jej, bro, gjithë. Ka se minën, ku vëra minën? A ti, o, të ato të lukin të lop. E të në trok të gjithë. Që me ndimi ke për storyt. O, gjoj, a që bimi storyt. Këtë njerës ti, që se kemi njerës atë, a dhe të në të vrasën. Bim storyt të dhe këtë atyre, dhe. Tëmë me se që sënë së pasën u përshëndirë. E të tishme e vrasa, së hajnë si red dhe në red. Uop, lak! Që të rritën e të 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 brava, o fis deri mutit. Këto rinë gjithë me i vend, duke. Ja këta shqiptare, të po? Nuk kri, mesh me dneset të të gjithë me i vend. Se u li gjojnje? Ja, se shkojnë për të kësa me i vend. Aha, kujtës. Mos, ku pas ka qënë? Ajde ostiqke, ostiqke. Ostiqke, ajde shpet, kete një të gru. A ostiqke, kete të gurë, ostiqke. Kisha kështë. O ti zvet asë një, o burë. Sa i lo të e me rëfë shqipë, zvrast është një, e plak. Ti që e dënon e vdekje. Po më vrasti, më vrasti një për qef e plek. O snajpë. As nuk gjull. O që shpeke në ngrije, po që o qull që. Për i të tenjë, diru. Po të pahare, rejsës të ka për bërë. Pa e gjuj së të kërë babi e brejka. Pa qa babi, papi. Që ti zë gjoni plumë. Të hajnë që më vijun të shi. Të re babi, pa u pa. I kërë. Ai po të hanë të të rije, e shike. Aha, i ke qutë që i nge. Qikur në vrasë. I ke përleshe qutë që të shike. Pum. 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 O krim. Për qëtë, a mua qutë. Ku ju rrëmë? Fuck, fuck, fuck. Oho, sa erdhën aty, o flak. O sa pas ka në arën të arën. Erdhën ata të katër pa që në vranë. Sa aty të lajvi ishte e tipi që më shkruj du mu. Aty është ku qa plot. Uuu, në më kapën. Mas ti që? Që ti bedhë? Po më budalem që së erdhë aty? Qa? Ti ja, nuk vjetë dhe të tjetër. Ja. Ka ka kara të të. Shqip shara. Sa i dobë. Që më qim po një mu. Pa shqip shara. Mos fol ti jo. Ha, ti s'u lë do të një. Ti s'ti që s'u lë do të një. Ka më ra gjithë. Ja. Po që ati be. Jeto në ngrit, jeto në ngrit. Po jo, mu do më vinë në ta. Sa vez nuk kisha se akiva për e dhe atë lofim, për qa ju ngrita për mo bro tira. Po të që shkëm pra pa tjetë e veni. Po hallë, nëse që i kloj, nësë tishë. E nga ngrit e zemë, se zë të vinë. Po do vinë. Na ke klo. Ishe të diskon e për. Nërë të nërë, më gjurë, nërë të më gjurë. Ta shën kështë të e për, që si veqin që. Shqipo e shia, hërru. A, fantimi, dashër. Pa të shëftaj me veshën ti me më qëqëve.
I ring a third beat now to the pump. E hai, pa, qa do bëm? Higim sa, po më presim. Gjoj, do vini për rrume. Bëj ban rrejti Pa, i gesti që se lojtar shumë i dobu të po. A, i kik. Pijë, po s'ka ikë një rrume, atë e, trejnë. Do ikë një ju. Në, unë s'kam qosë. Do lozim rrume, pa. I'm your fan, bro, but you call me bro, huh? Do I got longer at some car and he saw the medals. Charlie? So, when live, you didn't see reason, but first, first of all, reason. You are more than bot. What the fuck? Since when you are a pro player? You cherish that, chef. Beer. Watching the live and killing, you think you can kill? I just saw you on people's side, how you can kill in front. Po ti. S'kam bat të përgjësha njërës. Më kjo fjërë janë të. Në ke 4x4? Në më thë gjesh vësë në qashu. Në në togë jo të. Në ka. Në të përgjë. Në të përgjë të më në rëmë. I be dhe tyra tjetë, i dovet. Tyra tjeni jo. I be dhe tyra tjetë, i dovet. I kërës dhe bën në orën 5 i gjys. Do atë tuar me Vicenza. Ja, ja, të për këtëm. Më kjo, në pita vaj telefakët. Përëm. A dago. Ha. Un loco, vieni, un loco. Ma donna, fa. Adesso c'è gano là. Vado a passare per il toietto. A dago. A ma dago. Vieni, c'è un passo a mare da calzifi da c'è. Op, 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 op. Toma Këta që shë kallon Zë, o, zë Ate, pasaj me tre rrëm Ha? Qa po thoi? Kuj e dzeno? Kje rrëm e ti? Vaj, pasaj me tre Mirë, hajt, hape Luj rrën këto vinqe, po vëno shumë Këtë do, limit jes të no? Ha? Jes të no? E lare, Kristo! Ti do, yes a no? Yes, yes, boj, me limit yes. Oh. E përdi gjërë së të gjërë së shumë? Beach. Tritolo,
Mos çuçi do vishte? Tritola. Faleminderit për pushim. Çuçi, pse s'jan në bën bën? Atë lësti do bëj çashi jashtë çuçi. Ta marrim edhe shpejt, ke? Vinë që është e në trovë, në është. U babo, o zemra të ngecë shumë më burë kjo, lëllë më burë, sa pa Google-i në buda lajë. Mu hitë që me këtë X86, së me të spa. Në rëpë shpije mu më më ziu jetë. Ja, da lo da dhe më lajë me rëpë shpije se si dhe. Mu të ngecë, ti që me këtë, atë ta qëjtë, ashtë ka kosh këtë. Qa është? Nuk e si kështu 3264 është të fejgjash. Bita? Pa. E ke njojnë aty mrapat? Pa mjoj që ndjerë. Që u pa njojnë një këtu? Ha. Double kill! Kishë rrë që ndjë që këtu? Ha? No, Pikachu, no. Rumors, rumors. Haters. Të më zama, paska ashtë shumë mod. O më stikë miki rëgjë ti gita. O e super fare, o vins. Në prokem, asë në vëzir fare nga loja, asë ki, kasi jesë ke nga loja. Të zama, pa dhe gjithë takë spesa, i një në shport më bukë. E po ngezë gjithë takë spesa. Ka lagë gjithë takë spesa. Pa di e di. Kurse hapa si her Google Chrome-in me rëpë shpije nuk nget. Nuk e di si ka mund si bo. Ta në Ronaldo si vina. Eja o djema, jam a Ronaldo. O qënë, ama. A Ronaldo. A dhe Skyler. Ti këllu, si e ka trove a Vinci. Vinci në zële streamën. Joy, bro! Where was this? What's that? You're the gun jack? Huh? You're the gun jack? Oh man, you can't hear something. I thought I was a gun at this. Yes, yes, I know. Mos nga zonë e vetaj. A tu e kjo dzenë? Po me zonë. Po ti me. Po ishte? E sa ishte aty e për zonë? Sa të me e të qenë i kam vajtë aty me. E dzenë. Ske i gjakë o dzenë, më hodin me të kjetë. A tritoni është kjo më shëkafa? Po më zonë dhe ti më zemra, ishte majtë mali të ne. Jo, a i tipi që mulli mu ishte zonë vetë. Ka marri matë të rrushim, rri vetëm këtu, e më gjithë si të këta rrushim, si majmu, si për kove. Që zbije këmë? Se ke kap shumë? Triple kill! Kure kap a fukat shot, këtë s'ma qujt ti. A s'ta apo një më ka. Gjeni me triple kill, s'ma një. Ajde, ajde. Ajde, marri më të këtur. Nuk ma hajt gjeni, para o plan. Po një që gjithë pas duka të se hejmer e shumë, nuk e dit mirë. Qeni është... Ua, ma që farë dhe taj. Ja, bu. Ma e dina një honi. U, dole në dyrot, e o qunë a thash la një honi, o dhe dy. First blood. Nuk më kapi tek në vijet që atë në kokës ishë. Dhe dhe kjo skaller dhe jeta. Double kill! Ajde këtu! Ajde këtu! Ajde këtu! Oh, love it. Toto, kuj e Toto? Labdi. Yeah. Ha shujt Labdi, o Labdi.
هذا هذا مكمل تم هذا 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 بقوي طاقس انا ها بوم شيف غوستيك وزامرا قال لي يا ناس تريند يلا عمر في تي في ذا شانغهاي روكيت مسكايلر تر هي هنا تري اي كي موي تينيونين ما اوكي كان دو ها هو انا Nie ma aż pik, bo bądź kurz. Dzień. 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 Ja, ja czołem go, ja teraz tyś... Dal czołem go, ja teraz tyś... It's three things. Am bata mi bez in the base to wil, to to po satym soje czy gnie. No me kje czołem. O, Joey! Hajde. Bojmë edhe një dy loj këshu me nga lajvi me quna. Mrapa, t'ja pusim këshu në i kanë që të qishme. Pa ato rëtlesat, me ato... Ato dhe i qunë për shpina ato, mund da jak prap quna. Nuk ngoven ata. Nuk ngoven me da jak. Kapu. Pik se jera të përpini, në më shvete shpirtin. Rusës i ta shpirtin, thot e. Rufles. Rufles, e thot, rusës i ta shpirtin. Shë që më ka që së kollër. Qa bo, o kollo? E, kolle, data njësa të zemra, s'ke, s'ke faj, jarë. S'ke faj. Rëropshë, zemra, rëropshë, t'i shtopë zoti. Hajde, do bishë bëm në lojë, e se, ku morë vërgjë e vojnitarë, ku ishë në kote fojë. What's the impression, okej. Okay. Pusti që nga kapit nga të trejsh ato. Triple kill! Da, da, da. Kusës, mos më bota vej telefoni, kari kim thot. A, da më i marrë! Kusë thot, arro flis. Rullës e bu. Po të bënej mishin për shirë disa herë. Rruke, se të bëkodës. Ja me të shu... E kam fikat në otë. Luka, hello Lukita. I sakon, ku o kulla, ta bëjë e moderator ku... A pa këm bo? Rrën? Kështë. Kej me sfalja i ti, se të përrovi së përrovi 5 vëse 6, të si qena këshu edhe ti kundër 6 këshu, dujtarve. A ti si isha në gjungë. Për zotin edhe unë zemra, që su për e pasën e këtë dujtarve në gjungë këshu, gjungë këm qenë. Ti, ti, shko. E, pita për një vëse 6, ta. Ajde, kone! Buje së moderator. Po zdi me rop shpijere. E di me doj, vjeti.
Ti mendoj po qa flinë të tjerë. Ato e si me ti. E pa iko e devi, apo? Io Mariclin, iko devi. Circo blocchi pillosi. Voglio chita. Voglio chita. A da të këtë dhe tjene. Sa po e trenan që. Gullin e fitores. Je, pa është limitet tjesta. Po ku pjerdim ne për limitet tjesta, zana. Po jo, thash pa këtë trenan që ka bët trenan që. Po trenan që. Koli është 999 që është dhëmë. U trenën të interneti, hape të zarinë. Më këtë me fjetë. Që është kështë këtë? O, Vicenzo! Vicenzo! Kene ju plasë që një në të gjakër. Ti s'ka kjo one shot. Ma, ujë që ka gjojnë round të të teke teke teke, se përta shkri. A ta fu të dhëmë që ta shofësh. Që i ku odhë? A ta fusë edhe unë! Oh, mbra, no, kod, kod, hajde vëjti këtë! A, rrëm, e bom di mitë e tjesë. Sa u shtri një unë i përë, sa përta. Ishtë e i kishë! A i kanë kërë një stakionë, kishë dhe! Vitello! Sa e këni punë këshurë së skinë ashtë? Këtë të që ka ollë këtë zarë. Po të ka morë frymën morë t'i djojtë qëtë. Triple kill. O të rëndan qo. Po zemra, se mu më ka bo... Më ka bo grosha gë. Po shkoj pa e di minua mund këtë ljuish për të shpet. E sa taj bu kërë më rëpë shpje dhe erë dhe tjerë. Kam jërë. A merë një orë të kërë. To vinë ti. To më sërë. Në strastoj kjo one show të e shtëm. Qaj, po me gjash veta kjo se kështu s'pejnë dhe gjëmë. I kam nuk e të zajnë të t'kifit. Po logajt limitet në gjash veta. Po kartë një të cibër. Unë arë në ardën i qiba rëtëm. Po kollo ato të shovim ty zemër apo ke emocione? Kam emocione sa duhe. Jepi temi qipi qojtët. Qoj, pia! A, si qojt, a, do priti buqe. Do priti buqe. Rëm shie sot. Pa kom bono në dhe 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 ti. E? Bof mirë, bof mirë, rrëfshë, rrëfshë, rrëfshë. Se i do në në kushë, dherë se i në gjojë. Rrëfshë, rrëfshë. Në në ndërë. Thank you. Se vështë bënga më shumë të mësoni sa e orë. A da këtë në hapët e më kështë bo këshu, kështë njëtë, kështë bo kashë. Që e i ka i të gjorë, a da e më të shështë shumë. Pa është Vincenzo Lack. Pa është what the fuck bro. Fuck Windows.
Ti ku qoka? Ku qo shtrim? First blood. I kam unë atë dy atë. Rushi ju duhet për. Kri e shim gjunja unë mund që atë e se njash. Leva gjo të marrë shpinë. Bro, go play, bro! A ty e ke? A e ko lala, a e kur pësa ty e shpinë. Kërë nësë në shkëve të të asë kamerë të amon. Kërë arra të boja të të amirë të amoni. Uuu, që atë shumë të kjo stigi, bro! Tiki, go player. Hajde, shoot. Oh my god. Double kill. Tiki, tiki. Hajde. Shumë këtë gjallë. A që ne kemë mundi nga mbrava. Dolja e ke buqa nga mbrava. Hajde, hajde. Si dan gjallë, shtapë këtë rëmë të zërikarë. Po, bosh live më bon. A bro, un jam live nga data 3. Do bëj një dy ditë dy ditë pushim. Se jam e bashu. Si jam ka mbos 10 live. Po si zgjuhet di zgjuhet shpirt kaos më dal. Duhet të kuptoj se për dal shpirti në shtëpi. Po 4 orë bëj live po bëj. Prit a prit. A ditë në fundi kur ti tu dhan shpirt do thot kam një fjalë. Po ti bëj edhe do të jap. O jo, atë ka 4 orë dhe jo, bu. Që të da verë, jo, të shkujtë. Jema, jema, të shkujtë, se unë më rëpë pjesë kom të akatë për një të ishtë, jam lëdë, vajtë në gjitha vide i shqipë. E, po që anë shkujtë shotë gënë dy shkujtë pjesë dhe rovë kështë, po. Dhe hinë snarë për ti. Ta të erë. Vidë më stabore që jamurë. Ti në brava, ku që në brava, sashtë? Ti, ai! Duhet djelë të majerë. Pa me këto shotë gano atë gjithë të asa. Double kill! Dhe që ka unë dhe gjojë në mërë. Kolla, po në gjithë kom fort më ato së tim të? Uuuu! Ha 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 ha! Pa u gjithë farë unë! Gjuj vetë i herë. Kompaun në zemë më rëpë, janë super se ti në qëllë. Po qanë trape këtë vetë i hagë. Po kërës në gjëmë, që gjithë? Je gangster ti, je i kesh ti. Je i forti. Je i kështë në Instagramit të vitë. Një vitë më rëpë shkjesëm. Më ka dalë gjaja ki Instagramit si më ka pëdekër. Ne i bunë të tjetë e shkjesë. Më rëpë një vitë gjesëm, kur që ka shkjesë më vëzikëm pas kemë pëdekër të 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 Nga rrësht për të shkje ka dhonë urime. A dhe të të mërë të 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 boja. Kështë të që i mejt Instagramit të kërkëm tjesë për darën të e... O, që e kështë për i mejtëri? Shprejmë gushëllime tona të thella, o, që këna qeshët. Ka mdo memorial. Po pra. Po pra, për i mejtëri një, për të kështë kanë këllu shumë vetë aty bë. E di kus des dhe unë ndaj di. Pa e motër ti. A vës ishte kje. Me shotgun, dy shpara ty. A ti simples për i boni e motër. A ti rrë këtë ikse keshë. A ti vëllë me motër. Dhe nga me shkujtira të ish live sot se për e thonë me ta kito vështë. Kështë thot për herë ta kështë ta kjimë. Pas, atë ashtu e them dhe unë, ashtu e thot sa herë. Gjumë më bua. Qia e rëpës që e këmë bo subscribe në tyre. Këmë bëmë që kësë subscribe. Dhe bua një dy muj vetëm targetohë në këshu mrapa. Më për një bo qëmë. Pa do të bashkë, pa. Të fillu me shpërndarë edhe në Instagram edhe në Youtube, se si boj dot më zemra me rëpë. Pas të vazhden të japi shpia me qëran, dorës, tiranë, rëgëshim. Tike shpia të pijit. Së mund e të bone e grush vetë, është rrimë për qëfë. E atë aty kulli të shkajnë.
Ma sa ta ullë u gjithë të të që të i gjoj. Po si mi i bol gift o no, por se s'di unë të i bo jonë rëp. Mi ka bo subscribe. Ale po da ty da të shumë të kjo e rëp. Ka bo subscribe, mi gjek shtë ti e fresh. Po pipi! Pipo, shumë pa një ndere të arrosho. Upa! Pa! Ka u kukë! No, se motër. Ata që e gjohën, vaj ka atë gjithë. Pipi, që i bëngë e rësë. Po, po, në në kërë. Kërë, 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 kërë. Kërë, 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 kërë. Duhet në gjallë, amë thash pari. Help me! Qatë të zeni qatë, qatë, ti pik, ti pik e në basan lirë. Vetëm e te kazani, te kazani plejerve më rëzërë, no. Tre streamers atë nukë dhe Shqipëri, mund e gjash vejnë, ame. Ja, jesëm brava, bu qatë të bëjmë raba. Qaj putë këtë skim që se kjo hangër këtë kurva? Këtë tipë, të shtosë, të shtosë. Në gjë qikë, me që jena unë ti gjoje. Undër këtë në rinjë. Në të trak undër gjash vejnë, ame, plak. Po, i të gjë, gjujapim ka i 100.000 lek. Ka 10.000 diamante personi. Gënjeshtra, rena, gënjeshtra. 5.000 diamante personi, me gjënë zhjela. Neve ka lit pas gif. Gif zvone. Jo bojon. I vjenë sensë në urnë me ti. A të këtë të fanë në të ja. Ka jam të ne qësë të fanë gjollë. Së po të rrashë më të. Së të rrej blenë e ikë gjollë i qipë shërë. Gjo Sibde. Puër shkarë vatë. Sibde onë, he? Së të disha më rëpshë. Së të brakë. Se kaba e një dhe bërë shumë. A mërë të shumë që ta di, a të nëjështë në dhe vetëm, o ta di. Hajde, o të zënë. Hajde, i qipë. Hajde, dhe. Hajde, pa patë e rështë. Hajde, bërë e mërë. Di që e më bërë, dhe mërë. Hajde, të të rëmë, dhe dhe mërë. Sa që të të rëmë. Të bëjtëm. Blik do, më të blinjë. Po, blinja ka dhe nësot. U shoh kuj sta kuj, qaj ka jemi kuj? Sticki, o... Sticki, sticki, pichki! Po, pichka! Sa është pojnë, këtë gërë. Gjeni ka qënë ta dhe këtë dyga, hymë pas kërosh dhe të këtë. A ne janë gjithë në t'iqke. Njerë. Ruba, love you bro. First blood. Qifaj, love you bro, nga dhe përgash. Double kill. Pare, ku shërë se kuj keqin? Ja kuj gangsteri! Double kill! Ja kuj gangsteri! Ja t'jezoj pion balit! Këti simtet! Ja, bona. Ku të trifet kolla me gjotë. Ja më se pesha ka ona bërë se ka një dhe bërë. Kalla më në bërë. Devilo. Kuj e Devilo. O kipo. Ja bërë dhe bazim të shqipi. O për njerë të zemë. Lidut. Sa do bëj, sa do bëj? Po njoni, po njoni, bo një vëse një me gjojnë, dhe është djevër, së s'gjës, së t'ashtë me gjojnë, s'ka lidi. Pash, edhe...
po lozëm thash ku ta shifë i duhe pati nga 24 hour live. Në shka shkrisë alkoholi, hajde një vëzë të një të shifë. Në do të ditë. Hajde një vëzë të një të shifë, hajde një vëzë të një. Ka mongër bugë o plak, ka mor flak. Turu! Atu e ke një... Turu! Ja mra pa vinqë. Bro, dy vetë mu të mështi këtore. Opa. Sorry. Po, kush është kë simple? Me bo me bo e mod po simple? Allah. Okej, okay, aze të tregojëm. Shive, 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 shive. Shive që a bo të quni. Ja kuaj, o fota ty, o fota ty, di, ti se fota. Double kill. Hey, bro. Po pi po respekt do bash, po ndje. Ti ja pi shpirë do të. Joy. Pastiçke. Mas ka de iki un për të bëjë tyra. Mi e stiçke, mi e. Igo filozofi. Gjusë, u pita e shmoj që të regojë. Hahahaha. Hajtë nësa vjeqesh, 12 vjeqesh. 12 vjeqesh o kod. Ti kom simple. Oh. Ti ke stikin. Po ti o kod, po kjeti? Kullën e vogël gangster, qune 8 vjeqesh. Sokol Junior. E, mure me kam, pulle me kam, me ta 8 vjeqesh o vin. Good job. Tjarë. Ta vaj, a ke gjërstu ta shi. Shile ku mrije e skufi. I ta mullja dy meva e shu. Help me, zeni. Masa, masa kepla. Ti ku rri simple, o plak. Hajde qëmri. Hajde qoni babës. Bravo si qo. Double kill. Arova. Yes bro. Double kill. Double kill. Huh? Triple kill. Amma, oj Joj. Joj, boj e nesra, a unë ti kuda. Ja ta dhe shumë. Ta boj mi lujt shumë, pra dhe. Kundur shtarë të rëzhen. Kam qip me përgu i stil. Kundur ati ti. Kështë e rrugë këta mëshka këmë samë, në? I hive ato të najtë. Në dhe një, dhe të ndëshem? Qa rufje si të vë video këtë rafa mozdo, sa? Që ti dali të avon video dhe shi. E, jena boj treshe brazilion që. Treshe brazilion, e? Ma, ma, me do të më qëtërin brazilisht, ka fillu të duke pojtë. Të në djerë më. A një tonë kështu me gjohet pa funë, shabë shumë. Jo, se bra pa funë. Pa funë apo me funër? Jo, me funë dhe shi. Po i të rafë kanë tjepë, që e bënë e këshurë të tërë, qatë. Eeeh, përsa të mojë t'i karë, okej. I bu njënë. Ta mullë e një posë, po një. Po simple! Mos! Mas, ko vejti të zekë, po vjen zekë një sipë, po vjen zekë një sipë. Erë, erë.
Ue, për qa i mora këti tune, i mora... Të erdo 5-4 veta të ashtë. Uuu! Qeto! A i ishte brava të dzenin me rëp shpijar! Ika, ika. Ika së kjima. E, po thuj aty mos t'i ngrin... Për t'i mos t'i ngrin njerëzit a bërë. Për t'i shkët qoqe. Nuk hap mikrofonet, të simte nuk e hap mikrofonet. Qoqe, qoqe, kejnë. Po qenë pushore, shkërtat! Ase mas e shokin dhe larvin o. Po qenë i vëdriju t'ajo flak, se në lguhen e lëso ma. Qenë i mërë mërë pëtiju t'a, vëzatë. Ja, i unë dhe tre veta unë dhe. O. Po ku i unë dhe. A të kapit e unë jonin. A në jo të i pka dhidja. First blood. Wow. Kemi mërë avin spes. A si të koma kull, nuk të rak. Ua, shime më skallë. Ika, ika, që pëse e bo pak ljoti, e rështë, e po tash. Shifësha të rëmë, to e dithon. Shifësha të motrën, në jetë skallër. O qëna, më të përdor një skallër dhe në rështë. O tjema. I da dole pjidhje shkafët, të shifësha rëmë. Qa kje, ku shka rëmë shafë? Po e me skallër, po që bleva të më sash, e dhe nga njeve të betë më sash. Po ty ta thejmë vjetë. Po dhe ty ta thejmë vjetë. Se po shu që ty u bjohë dhe me skallin me rëmshke, ta si rame. Po i bjohë me skallin në momentej. E me që në bëbom. E e të posë të plikë. Pa njesë unë kësha rënajtë, hajtë. Pa që gjumë shqe. Rëmë shpije. E të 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 Mos, Greg, ka kam 78, këtë arush, është robot, është... Aha, pas e ti. Tërdi të cëmoj, kështë 78 kohë. Asë sa dvi gjatë, kuja më gëjtë. A ule? Dora të lomë. Erë tjetër, kujtës, kujtës, kujtës. Nga mrapa, nga gëjnë nga mrapa. A asho nga gëjnë nga mrapa. Po s'luat me 6 veta pa gëllë parë, si, qida, no? Lothët e lothët. Po këti dyti cira është vetë verdha ma, apo së punore ke digu aty. Ja, rapë. Së ku të në bërë për shpijes në thojnë, kere ke digu. Së për tëra si gjo më që... E nga dinjo? Ta shi jo. Ta shi e sigur të. Ta shi jo, e aftë janët. Kjene që bimë sidhujër. Masurës dy me plotës? Njëzë dhe dhe dhona, pa pa! E, ka mund njëtësh, ima ta dhe ngrejnë direkt të bërë. Hajde kollu! A, si, në për nga t'jeshat baba! Gjejnë, erdi, mra pa gjejnë, nuk kosh, mra pa gjejnë! Te trupim! Po na e shpifë në bërë, atë t'i shkëti gjejnë në t'pakëtë në bërë. Ha, shkërdat! Ja, prajva kollu t'pire! Po dhe se kjeda të mrapa. Po dhe në! E ka shtrejt zemi. E u her tjetër me rëp shmi. Mas! Si sa më gjetë kompjutri mu më zemi. Po të shku o bëdo. Ka shotgun gjatë, a? Po dhe se kjeda një. Që si rrit kolli, si si fuhtu me këtë desertir, si? Si ka ty kolli? Po e tjetër kosh, e... Mos! Di të bazë me dhe kështu. Në së për, po ke bazë ka bazë. Qe i rrët ti të fikë para të rrët mirë kështu? Dek plumë të të një në së për. Në të rrët si i këtë. A i duke që pat njëtë të vjolla, se që pat në ke mërë e? Jo, më ishte të urrujt. Jo, më ishte të urrujt në ty e. Tak pa mullat ta vetëm i ngrije në mbë. Unbelievable. A i pse, janë të lëzë me të ngrijt me ta? Po, bërë. Ja qova me sa e ti edhe. Ata, ka...
Pak lojë jemi, pak shumë, 6 veta, që adi nga jemi dhe shizi, shi të Dile dhjerë, vlaj, dile dhjerë, hajde vlaj, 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 vlaj. Mos, që këtu vinë, që kam gjithë qi. Staj sa pas. Përdojnë Skyler, ose përdojnë Skyler në aftikën. Po bjen, gaj me Skyler është to. Qundi, qundi. Hajde shkojti, hajde shkojti. First blood. Zama, ti nga majta sun unë djathas. Mos gjeni këtu. Je ka gjemë për shpi, ikë se je... Ik të jetë dhëtë dhëmë, mirë, ku të shkomë. Kujtë e s'kollë nga mrapa. Pasha dhëtë, pasha e më të ndekë të gjëllët me përsemën. Nga, kjo tipi Skyler. Double kill. Mo, a zonë tonë, garash në duke, të garash dhe. Simple është, e shqipë, a vëshqipë, pa mërë simple. A, keshën, baba, ta nësë fëtyrën të kushën. Double kill. Ashu nga i është. A jeni vetëm ashu. I këtë japi desert t'i nishtë. Ose li qa minje ka këta ozi. Double kill. E ashu i qërë t'i nishtë. Kërri uj. A ti shofi në qa plani kanë se mos t'i ikini. A vin. Me rëmë shkjede, po dika ka u vjeplon me marë. E mod të bëjë sindes, pa i kërë dhe kërë dhe kërë dhe. A, kush do gjëllë? Majt, ka të thokë komu në zemë, majt në një mund. Qa është ka ma? A, të mund, majt. E, kërë... Po dhe se da, o, po, janë të gjyta aty të gjithë. Ndja thas rëshkë. Ka dhe nga garashtu. Ule një unim. Ma të të garashtu kja, thasë ule? Ule të më rronë, dhikë të kështë e fort. Uuuu, sa kështë u apën plumat e mire. Kështë mua është. Double kill. Mosë më venit dhëtë se unë jam më kam të kështë e fajnë. A të tarë të. Maaa. Kisha i gjak, fesh dhe gjak. Po dje nga mrapa, rështë kujtës nga mrapa, shot gun gjatë nga mrapa. Po t'gën gjët nga mra parë është. A, që kanë mësë. E, që si i pas kemi... E, shifi që këto... Këto të kreatorit si i pas kemi, shife. Unë me Sokolin kokën, vinë që ka kratë. Unë kratë këshu, ju dy këshu. Si që që kanë dajë. Shive si onë verë, shive si onë verë, si ka petë. Jo, me... Me t'berda... Double kill. Shim gjujdoj mu ala. Bam gjujdoj. Shim gjujdoj. Kusho, ku jetë duqa? Dhe vino. Nuk ka një bani, sa e të vino. Nisha i gjak e më bërë. Po lës tjes, t'ja fusë një limitet në lës tjede? O, burë se t'u nuk së mbrullem i dhët në zemë. Po mu hapë... Kam të shqinë rrëm t'i bjeva djerë. Po hapë rrëm e dhëdeshë, në s'pendohen. Që të zhenë njerë, që... Ma erdhen t'a autorët. Kujtës, kujtës, kujtës. Masa, ua shi qa mi ka bëv vjesit këtë kipin. First blood. Mos, zama, mos zhuj, mos zhuj, kom bo berot. Kom bo berot, mos zhuj ka komo. Mos! E ku t'mirat, la shi ku janë në përhat, la shi t'zeni, adik e u gjak, unajnë. O, vin, 4 veta kja ty më rëp, ka rrëtëgu, o dak. Gjithi të bërë. Double kill. Ti Black Spinner të regohë është jemë. Kur të tonë këtë abinë. Ik se ka armë. Cjumë. Ik se hirtë e gangsteri. Razë nikë se kemi. Qa fukë që ta. Kështë orë. Bro, është datë shumë bërë më pak dhe ola. O kushë, në flacë është mirë atë të që?
Por ai ta duen sulmua po. Se po ashtu na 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 vrasin. Dalin tre nga mrapa, ku ti sulmon, ça bëj sulmon. Ti ke çfarë ka? Ma di ti je nuk e dam. Po ta rri dhe fshef po, po ça është ky tim plan plan. Ta rri dhe fshef do për ku ti. First blood. O ma rop shpia se na pa. Ora ta rri fshef në për ku ti apo? Si e glua. Po as Po jo me ishin glonet e mi ato. As ata s'hapën as glo. E pjesa. Po në mund të më. Një eliminet apo. Se nuk dhe glo, që e kje kështu si me limit. E vune një aty ku dole, e kje edhe dyta, që më nosh me rrit dhe në pikë dhe funit e burë. Farë. Edhe të vjetë të dhashtirë të më nosh të rrit. Ti si i dalë ata, gati me të shkep kolonën. A vi? Dëmë një një gjatë asë ta. Ua. Këtë singën, asë ti e kom qëtë e kom qëtë. U ka, nuk vinë o bot. Po desë nga mrapa. Po nga mrapa, gjeni, o zëmë, o kujtë majtë. Po thash pra ku desë nga mrapa. Ta është për nga mërë për ishe më. Të i ndjeva hapa të më. Po shë ku i gjithë të të. Bravo, Kole! Edhe një ka ngell poshtë. Poshtë është mu këtu ke unë. Hidhë poshtë, atë hidhë, hidhë, atë hidhë, atë hidhë. Double kill! Pe, ka për të zirëti me. U kjo të në më fa më dhe. Quadra kill! Ku në këtu, o gji! Pe, ka për të zirëti. Ta bovë zotë, jo kujtë. Aj, ju kanë këtë jetë Instagram. How you doing? Një kam ka dy tyva regullat e lojës, shina ma fitun pak. A ma të një kemi haprume, ne kemi topi në vë. Topi jo. Lise të ola. Pa a më zuni për ati i shqip shanë. Vetëm kolin mos më vrisë. Qa a e për ati i ke frik me taj për zonës gjithë mes me skopa. Dhe i boni që të qëtë i shqip shanë për burqetë. Na verdhën tjetë. What? Ua nga mrapa tje. Kujtës ka mrapa vinsh? Ose? Tjela nuk dishë, kujtë atë dytë kujtë atë nga 126. Oli tjetë nga mrapa tje. E? S'kisha më gjodhi, ha gjodhë atë. Ajo vetë, vetë në kozën. Eta, bë palimit. Ha? Bë palimit. Bë palimit. Shë simple si thot, të dua babi të tem. Ma te do të slozë dhe aty, do të slozë shkët lojt ashe. Pa e mdrova, po. E, kam fillu bjeng shut ashe. Shna rrëzën. A jemi glim limitet ashe no? Po, po. Ta shi e këtë limit në ota.
Dhe pra ta qi i qenë së modon. Hajde o kolo, mërëp, hajde, lui foto të të që hanë pyter. Dhe vetëm pasën brazit. Ate të shumë të të kam glu. Mo, s'kam glu, alo rrushin. Okay. Pa shko që pa glu me. Pa e plumë dobi. Pa shko e njoni që ishte. First blood. Më ka dal njoni këtu me më qau të rabin. Kam ja 4 veta më rapa. Jam kur me. Që që sa veta këtu më rapa, së kisha arëm. Hajt, hajt, së kajtë se rëndi par, pa arëm. Që ja 4 veta ty. Uaj, gjyta të narëm, vëtë vija glunë shtiva të narëm. Kolo, Call of Duty s'keti zame, ha? Me rëpë se kam shkarku. Ku shkarku? 94 giga e shë, jo jo, shë Battle.net. Zotin e mova kolla, ti sa që u shikushim me qajën ke dje një streamer, na që më shumë qjerë rëp të ajo arbu. Ata pra për lozdim, ata për lozdim në. E lujnë ti fju, Shroud, Ninja, Doktor, Sërët, Fekët. Ta ma është luj shumë, shumë, ta ma më si me qenë. Shumë e vështirë, shumë e vështirë. Parë. Ato bëjnë ka 5 orë lag stream ka e luja nuk më rëzitë atë njërë. Prapo, ka na audiencë tjetë ato në qatë nëmë dhe kërë të qenë. Ti e mërë të më vratë gjeni në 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 më Shqim ka vrama me rëpshqim. Po për Warzone. U zemë, do të brother. Po jo po të mërëm kom qenë, mërëm më në shkujta të ty, kje kishë telefon e shqip. Edhe më të shkujta. Ha, shajt, edhe futëm. Jo, për djej ishe me telefon e fik. A bëna jemi të ura të bildesht? Po bëna bërë pas, do t'kesh ekipë për bërë, se po t'pate. Kam bo fitore me njerëz shumë e random o flak. Ama shumë vështirë, eh? Pa, po. Sa vetë kilo e kom rekordin më të mirë atë. A ty s'di, sa vetë a filloj lojemi? 150, eh? 150. Jo, a që e 30? Jo, po është pisa ma dhe o këllë. Por e për ne që kja ekranet, kompjuterat mirë, ja, vjen me lozë se shqivjoj lojene, bre, shef që ja rëpë së të tibë. Rëpë shpije. Quni bati të fesh! Quni bati të fesh! First blood! A, ma kjo, kush është gjeni është kjo rrëp? Kush më bravo? Gjeni është bravo shumë. Double kill! Qullë që? Ua! O gjojë sa më shërë dhe? Amar mu qurja dhe zep kërë e tira. Mu! Për se vedhëm dhe zep. E ula dhe të unë. Amar, kështë vëllu, një më rëndë është një me Free Fire në prapërë. Uh, pas ka da në këtë tijet, o kërë. A i vim ka 700 muërë. Uashma, uama kja pjasë më u zepë. Tu në të në. Ata vetëm vjen. Triple kill. Të dëltej nga ut. Boni simpe pse e sha. Kush e sha o simpe? E mos më shani çunin e. I çun ka baba. Ka baba. Ele. Kush ka thënë çfarë? Më gënë të idhonë 5 indeksa për ditë mundit në ikë shkollë. Se se ke boj i mishë ala?
Bën gabime, bën gabime. Në klas 2. A ti e shumë mi? A jetë më bojë mod e 50 lek më pak. Me të bra qeni marë burë, o qendo. Më më botë mytë për të qendo. Po të vinë 4 vetë, orësht. First blood. Po prej në të jarë vini. Mos këtë e van gomë, mos! Orek, o mos gjuni këshu, o të pa besë. Uuu, sa të pa besë që e kanë të qunat. A këse e pesë të në të përë. Jemi i parë. Aaj, mos gjuni dhe nga mra bajtë. Letra, më duke dhe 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 Letra, më duke dhe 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 Do të sati kletisë. Për djetë gjimë në arzit. E jam për të mishë për ditë. Në këtë që i bërë e vinë që jepja i mishë në njësë e jemi. Nja bojë të të bëjë të qinë. Bëja është të qinë. Qëtë të qinë? Qëtë të qinë? Ka mullet. Shive Gjeni. Ajde o gjenë të ta morë here. Të ta morë frynët. Ajde këtu. Ajde jertu të të përgoj që o shpecija. Mos pa shiko friste këtë buqa. Kujtës kol se këtë i tjetër. A shkite trupin vetëm pret mur. Vetëm pret këtu gë. As nuk ja hap me lëviz fare. Terdi të shi. E vetë ata, e vetë. E vetë ata. E kjoj në të. Pas... O, pas ke i tjetër, rrinë ka i tjetër mra pa teje. Që ku rrinë ka i? Pas ke mbua të skajri në, ma je. Gje e shkurën ta. Gje ta veta, vetëm rrimë që fshim për të rrimë. Po vetëm shëf për rrimë, dhe. Ma je ta mëllë. E ke desder, vëz desder, e ke desder, ta da ta fave. Dhe po, a se pesi do të pisa në në lëngë? Una një. Ja, ta, për në ta se do të pisa në në lëngë. Kjem të ljos ka ishkëshu se marrë veshte vla. Po kam fri ke dagu. Ajde mërë këtre ka gjash veta mërë turu një mërë turu. Më rrinë mu ke fri këtë ishkë dhe vla se. Nuk mjetës më ljojnë e shpje. Ure, dhëtë qojnë ke që më qovi pro, ke x-tës e jashtë, nuk mjetës farë. Ti shivë përkët, po të që jevi të uta. Shumë ljojnë është e tipe, ljojnë. Shë gjemi, e. O gjemë, po budëm. Ama ma nëziu jetën a i me digë dhe ne më të përpesin të sakë. O e mos e nërë! O lejtë, hajtë, hajtë! A së sakë! O tyri pjohë se të doa! Tyri kujtë merë për shpijër! Se të dhja mërë në shtura. E, shë shë simpli sëri, pa vëm gluallë e farë, o pla. Kësi përgjit! Pa vë gluallë, pa vë gluallë. O vinsh, ju erë di stimpe, ju erë di stimpe. Vlasti priste e këtu më të tëtë. Ima ku të duhet. Ima ku të duhet. Ima ku të duhet. A i steam të ullos dhe një të tjes. Double kill. Ure steam të vint as dhe glo as dhe gjë. E i nga steam të. Atë marrë të duhet. Banë një ke për t'i bu të tyra, do mod. Jashke për të fjetë, thot.
si njefi se punje motë. Aja se këta motë direkt minus lëgaria. Minus të le këte. Kusta kallu? Vete e duar dhik ne. A e pesa veta kallu, 4 veta po e. Uuuu, si kallu, si e kulla dhe. Si gjeni, si gjeni, si gjeni. Brava? E më pash të lapa. Uuuu, sa ka shti jo. Ma hu qiko kore. E do marrë më këta, të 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 Ku është kjo fat? Jo, që në që në mon, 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 A ule ke tu? Double kill! Ora, mi ha dy veta kjenë. Mos! Gua, ka kam dyrën kokë gjeni, ta se gjerë, pa se një. Ka kam dyrën. Bravo! A dhe gjenit? Një me shkullë në kërë gjenit. Triple kill. Ah. Okay, me seem to know Vinch. Talk about seem to know. Si bën gjithë se do fol plaskare për Simbi. Okay, ti më çon në tim. Si çaj? Ti më çon. Kujdestari e pa dëshiruar. Ja në zdritat e kushe. Ti që të stikon në zë. Ti që pa fatë. First blood. Që e një mdu. Ke dy vetë aty po të vinë. Ko shë gjeni këtu? Jo i ta të goli 2 vetë, po pra? Po qa bon mu si Desert Eagle tjere, o... O me rëp shpje, ku për kurë, se t'ja fuz Eagle n'gur, hajde ka... Ku je? A ti t'in nga mra, pa je? Po t'vin të tra? O bab! Arë! Kjetë të t'je kolo? Kjetë të baba t'yre... O gjatë... Triple kill! A në një mund? Ja, këtë e shkri. Ta se që të një ka vetëm globalë. O këtë mrejnë are! Quadra kill! Kull dhe fort member. Qin e gjash në kusht të këtë. Një ure ati shpare. Braf t'i madhe zhët. Ti që më brave mu. Ure në gjoha. Kjene, kjene, kjene. Ama ta në morti. Si t'u të shumë simples. Pa ka bon vetër. Se të të baba qënë ty. Ka baba. Uërë një unë i këtu o zërë. Zini nga nga. Qërë. Që gjërë? Të nërë. Të nërë të prapa. Meja bonë. Kërë në vërë. Kërë i falë të që? Wow! Ui! Pa, ku që i këmë rakë t'i t'i pëtë plakë? Vetëm kohë kam kapu, ha? U po vjesin të në mëra, pa e që... Po, vetë pa vëngë të wallë, po... Po, që atë për... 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 Arere... Ju kam tur një orë... Po, si se kap në plukë, i më të kap që një edhe... Ure kjo matë se të hype nga si për nga qasa, për ikme e një.
Ka e mata rri këtu, vjen të prej, rri për ndojnë njërë të qafë, rri aty si papagal. Ka shë vogët. Ka më ta e li edhe kurë. Shërë të në, atë të në. Ka kapëm skime, në? Ka pes të i hirë, më do. Më u fëllës. Mërat zeni. Për desë të kërcen shohë për të kapë. Se këna në zbukë. Baba simtes, o pja ty qeki i trasht jo nono, me rëp shpije. Pa e tena për shaka, o pja. Ti e rripa, baba ti për jam qa kje dhe ma. Të ku qenë nga njëri nga mrapa. More kërë sa vjeta. Ua s'ko vjetë gluet. Se lo të të gjitha gjakë. Një pokën e të ndoku. First blood. Se bur, se bur, se bur. Uy, bro, po me nerva, jo, po me nerva. Po me nerva të unë. Hajde kebabi, hajde kebabi. Bo, 4 veta, këtë. Që ti rrita, ziri 4 veta. Pista, mundet dhe me këto, a fash... Pristi, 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 djema, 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 djema. Unë jam dhe me sensiviti të avasha 2 orë. Dhe hor të dhe jash, e? Po, për zote, ata ka dhe veja të ushti. Se jam për me shumë, limite janë të mirë, u tanë. Pa limit do është... Dhe ta ndjerë është dorën pjesë të arushës për me vend globale. Dhe nga li brash dhja dhja dhe të bason po, gra. Po për zonën, 5 minuta me të dorën. Që mund të thysh, të thysh globale, sigur shimbe të shpijat në nga. Ka zhjeta këtë këtë. Ka për njën kohë. Po shi... Shikuria i Steam t'ja vetëm aty o bërë. A që jarët. Këllum shef t'a shite. Vetëm Steam t'ja rria t'u sa herë. Shite t'zene. E vret kollo. Ha t'kërdove. Tërti tjetëri djathas. Mrapa. O i e o të sen. E lidhën t'a shite kollo. Rëp shpjet brother. Do t'a kapi kokën e i pëmines. Se të zhejnë në pët. Puk i vizitës të se që a bëllë, të e më ka jorë vetëm vrapon. Vrapon e plak, se janë të mësun nga 7-8. Ajke, taj se një e ka së kore, një e ka ullë. Bravo, qonë. Me bo me bo e mod, kje dhe dhongër bukë sonte. Rëzëkova, rëzëkova me njërën e vinë, mos gjurit ashe e se s'quëll. Sa kërkova arëtën ta vrama me në rrëtë. Ja, ajde bu mos ta le, mos ta rrafu. Se, turu pa me drafë 6 vetër. Ishi mirë, bo, që falëtëm? It's a run, baba, run. Ishi mirë, s'ku hapën, ta shqeta kukit. Një unit i vinë 4 veta, oba, si me shqen hagra në mërë pështjede. Hagra ti është vetë 6 veta. Po për të botën 4 veta, vinë. E të të ndërni gjithë bashkë, oda. E ka nda me e në në. Rinia me rrasë des. Rinia me rrasë des. Rinia me rrasë des. Ja, zeni, trak vete e ka më nukë. Pa i ke zeno, bo. A në zdalit ma nga shlihullit e rëfëkuat një një këllë. O sa, ma më tala gjithë ke onë duke të. Trak vete e ka më nukë. Dy ullën. Me dy do t'jnë të tonë. Tre i ullën. Ale, kolla!
First blood. Double kill. Triple kill. Sa të bëjmë më shumë me chips ai edhe. Ja ti je legend, o plak. Ah, bravo i kanë. Bro, I got this, I got this. Double kill. Edhe këtu në analoge plak, pa het. Ja ke buti këta u vlaçi që ja ka shëlm këta. Ja ke stin këta. Hajtë da bëjmë prap me këta, prap me këta. Ja sa presi, presi shumë buqa të. Falem t'ju t'u. Hajde merim u rovin sensa. Aja. Hajde so. Ose shim fare flish mejre. A rëp shpije shumë i gjeti. Hajde mu del shime, hajde. Mo, aga mërava. Ta të vend të në nuk të ulmojnë e ka që ti e gjësht vëtë të tre. Mos të ulmosh, mos një shim, po të pej singa se më. Gjësht vëtë të tre, trish pa vën glow wallet, ka ku di që. E ke mra pa të rësh, pa glow hitch. Bra. Ma. E bra pa dhejnë nëmë, që ti përgjë në tjë. Ma mra pa këtë i pje më bërë, ja. I kësa kom për ti vra këtë, o plak, do t'ja omor shpirtin. Tu të one ke njerë. A e që se më keni në dhejnë, o plakër. Ku jeni? Po t'vjen nga mra pa. Edhe njerë po t'vjen nga mra pa. Eto të dy i këntu një mra pa. A ne e vret atër, hishet. Me, dhe e t'i t'i atër. La shpirë dhe një. Oh, yeah, Gosta, you know, I have the same camera, but now it's in front of me. Because I used to keep it in the corner. And now this is better because I'm much closer now. But I bought a new microphone. Well, you know, this ain't all us. I just can't come with that. Kanë skarja të mështë në qëtë të... Ma! Pejta shofë në dhe genë skarja të? Ja, omër, ja. Edhe masës t'ka shumë t'i gjë arësht. Se vedhe në verda pe i kapa. Po i kapa, dy veda i kapa në kokë më zemë. Këtë me tutat verda. Ka shumë gjëtë. Ja, vi të rejtë, ja. Ja, vi një përjet edhe një pjet. Po vaj, ne gjithë tjetër dëshiron. Uj me gag, uj me gag. Ua të aroma të që me rëpë shpi, do t'i vrës. Ta ta bëj me kandin e zdi t'ashe. Ure unë nuk i kuptoj se të një dëshiron. O vinë që ja bëra formatin t'i dhe. Ba, sta dhe gjuja t'i. Ke majtë, sot po kol, majtë. Po pa t'sinë. Bra. Po t'sinë. A bash o gusht pëllum, a bash! O që qënë? Gizmoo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 o
E, ta ngritën atë që ullim bukur. Jo, jo, po s'ka me ngritë se me rëpë shpjetit i shaj. Ja, thësë. U, ja, e, s'ta ka ngritëja. Asi, ja, të ty këtu parë, ejo. Hajde ke unë, hajde ke unë, hajde ve gluallë. Ja, ja, thësë. Erë tjetër, erë tjetër.
He, mu shtipe dhe Ronaldo pa dashi pa e vura pik për me e në pion të e thash pion, thash njështu e shan, thash pion i zanës vune Ronaldo pa e pas një Ronaldo ha, kërë të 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 shko atje ke Garena, thuj, mos më thuj mu pion të kurve shko e Garena Domna të rapë ose i mati nja i dosudet aty, dosudet të të ua, i plu ua, nuk vi e ula e ula, o vin, qaj do ketë këto aj do qunit Mas! Po, ajë se mos vjen ta nge gjejnë, nështu njek të mujë jeshi. Ja, po t'vjen ty, okan, po t'vjen ty. Bravo! Po kam bravo. Tipesh, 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 jetë sa ty. I basa ko e fjeri e jenë së ta. Ma, bravo, po kjenës. First blood. Double kill. Ua, thash do e ngrin ta ta, okan. Hajde, hajde. A, bica! A, bërë të bullin sa një gjerë. Eksitohem direkt. A, da një unë e një vësë kallë me kollën. Dhe atuna, unë kena konven me Vin edhe me Joey. Kanë edhe pas fundimis Joey kanë në gol Ziga një Brazil. Ado unë e Teona dhe Vin i këtin. Dhe ikim Brazil vajmë i shtimi Qerada. Dhe rrima tje në Brazil. Ohoho. Mrio deja njere dhe marim i pa një rrëve shkutre me vete. Se zbot në jas njefto. A tje s'ka njefto, a tje s'ke vite për për tje. 28 grad atje, do kondicioner një 200 mil ek mure të daj lërë dhjithë në tasë. O ku shumë bërë? Zotë i mas si rrinë të. Nga është mirë atje, e? O, plak normal, të këtë dove di. Vijë në të mirë. Vajtë i ardhje... Vajtë i ardhje 1300 është atje në duke. Se kam pa unë. E se ikim për Rio de Janeiro në hotel. E jo, vajtë i ardhë i avion, i tha. Kuka të tje? Pa. Pa shkirë ma i shpi 1300 euro shëraja. Nduket tje, nduket se është aq. Mrio de Janeiro, ha? Pra. A ma dhe një bugur është tja, buja? Se jo, edhe ajo, edhe ajo e krishtit, krishit. Ligi ma mirë, ma dhe në spajnë. Edhe krishit shumë i bugur. A tje dhe në vjetor t'i ikër s'pjartë? E dhije me ka shkurdre i ikër. Ka shkurdre e përë. A, fjeri e të përë. E je marë shumë. A, që kol, imi e du... Ja, për në vjetor për shumë dhe shtypa unë kot, imi e dushit, imi e dushit. E pa se forë t'ikim do t'ikim do t'me marë. Jo, jo, ikim, ikim, Brazil ikim, ta ma. Në pashaporë? Po, me ikë në pashaporë në Brazil. E, për tre muje? Po. Djeki pasaporta rrima djetë, besin për të bukës ashtë. 90 ditë rrimë. Unë e vijim, gjojnë e pusim ne, be, be, andin e gjo, pëm lekti qëra, sa të takë. Po sa më shëraja djetë, sa më të shpia? Po sa më shëraja të... 3 dolar. Ditët? Mujë. Lirë farë atë. Unë e pashë i ditë, rruga mesatare ati ishte 150 euro mujë atë. Pashma, janë më copë se në ato, ote. Ata më copë se në të kemi 300. Janë 200 milion banon duke. 220, 300. Si e të bëjnë allahus, që bëjnë allahus, se ma vetë. A ma atje ne me ka shlek sa ma... Veni nga mrapa, vë. Për 2 vjetë kanë dedim për kretarë bashkije i që i mrapa.
Hey, Jenny! U t'na për deputeta në avdje, që i mërëp. Sa me deputeta atje, 300 euro në mujë, që i mërëp. Uuu, më rëpë shmijë, sa më kanë dalë të të dhe. Aty i këtë gjithë ndohë. Ate e kanë në një flow, më. I janë në basur të e shumë. Po basur të e tisë. Vëtë në vrejtë. Së rëjtë gajë dhe të një. Të e njënim hatë, lërë! Urë, të ku njënë e? Të njënë e të mërë, për për. Kësë e rishatë. Pa, këtë vëtë mërë të kohë, të burë, mërë që i zarën mërë për shpion, njënë i turë. Ka o njënë që më gjyri në mërë, për për. Kësë e të gjyri? Në kapi së që në i të kasaj. Ti e kom gjenë gjata me qunin. Jo, jam t'i gjata. Gjadi. Gjadi. Adi kimi. Vo! Duoli e jërë, mirë që e kapa më rëpë. Vo, pra se pashë më rëpë, pra. O, pa, pa e këti qunin, sa vetë të mundë të mëjë. Që e mundi, më qyti mu. Shqipe bro, qojnë e funksion. E zërë gjudje. Jo, më rëmë pa. As nuk e ka pa fare, ka i ka rëpjove. Në mërë më përmë që disa doli nga të dyre. E, që në knashe. Ka bo një unë i thëtë të sokoll klap më të modhe. White. Ma qa white. Po që mu vjejmi 4-4. U pëse mërë e i e vetë 999 që të tek. 3-7 është me buë, 3-7. 3-7 është në jenë gjenë shifra për gjithë gjiu në si jenë nga të qëtë. Uhoo! Ka bëjnë kare, për të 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 për të. U me rëp shpije, o bo quni me nerva, e vrava. Vore Hernaldo mos e frikare. Ue, maje mërë! Rinda atje vetë të mullë e shtinë, pa e pjesa. Ma të maje mërë! First blood! Ue shpija, brava njone. Ka një nërë? Ah! Qanë qëtë. Qa ti bon shamon atyre, sa herën edhe? A i rinjte vetëm bëth atje quqi, e vetëm shtinte ma shumë me dezert. A i rinjte vetëm shef atje. E ngritën, thote. O, palo, kita. O, srini robere, o, dzen. I palo, kita. Thank you. I hajde tashi me selim luar si shpare, po. Parë në rafën kod. Jo, se kësa edhe. Parë në rafën kod, o bërë. Do të pesë në pesë, sa ishëm. Ishëm në parë. Ajë, burë të shi. Një që jeni 5 veda për në vëtë kruënë, burë që s'ka ma të mundi kajtë, ajë, si kurëve. Rinë dhe vetëm shafë, ovo. Boj, mojë të toksik. Double kill! Zeni! Zeni! Are burë, masurë, ka mota shkimar burë. Zini burë. Zini. Ko të dyën kokati, Maleni ka të zeynin. Maleni ka të zeynin se duke qëjtë rrut për la prak. Zini, mo. O,
Tak, shkajnë, i plume ke këtu. Blokote, po blokote me globë. Blokote me globë që t'mishtë të zonë. Ne do n'eliminate. Si qa, bina qa i ke i shegra e. Po e blokoj me zonë, po. Moshi zonë a shumë, balshe të plume dhe zonë trupë, se. I jetë qdo që kore. Për ti që s'kisha dhe zërë? Po vim, për ti për qaj dhe këtë të në vla? Ha? Qa unë kjo këtë ja? Pa, pa që i gwin, ta në e vë. Ardi shoko për nga rëbija, ka ardi gwin. Këtë? Këtë fighting. Nga gwildet, është nga gwildet, unë nga gwildet, unë nga gwildet, mos vjetër në ljo, jo ta. Këtë fighting, këtë fighting. Qa si përse Shqipër sa anglisht të dhjo? Kartrimi. A shtu të ishte mirë? A, i mbra. Emra, mëna, u të të kemi, nga vërra me shpijet. Në rrënë se kim t'i t'i mërë, si me pas kapë sa t'an bizehenit. Po që, po që kemë ose të të hapë shotgun balli, qëte, vetëm ditë. Po i t'mos gjuni ju tje, do djema, do djema, i sakon, da mon, am jeb një leje, sa t'... Mare kuja, me. Gjike, bosti me pas rame vërtem t'je. Top, kan gjollet dhe monet, dhe, më t'i gjuna, me. Jo, më t'a mamatën t'o. Më durri, që si t'o apën e në mëne. Po, kullo. A ke internet mirë? Po, pse? Ta kishë është kërku të ashtia ka ta. 90 giga? Ashtë 94 giga. Unë është kërkuj me 10 megabajtë për sekundë, është kërkuj në mund. E, po ta merë më shumë ajo më duket atë. I dojnë gja 3 orët, mira i dojnë atë. Po, po, i dojnë. Unë e kam lënë tërë natën nga 6-7 orë. 8 orë, diqka, që për tjeta? Me 5, me 5. 5, 5. Peja, se jam që që të 10, mu të abim për këta 4 ovojtë. Në prapë, do. Ue, dini, kame, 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 kame kurëve, më që më të qërë në mojë. Ui, që ku të uallë, që më të... Nga doni nga të uallë, kë? A, i do të shpi, o zamra. Që që u putë këtë i video, që këtë video, jo. First blood. Ai, shkartata pas që përshë. Një bravo. Ako një të. A bledë, stima jo vina, po free. Jo, jo, është Battle.net. Free, free është, për është e Battle.net. Eta, e pesti po 30-100 metra. Analogisti, kesh kuj si në të nga të kujo? Se te që përri të shumë. Ishtë në shumë. Ishtë në shumë. I le shumë liri që unë të ashtë ndohë. Po shumë atë këtë shumë në jekë YouTube atë. Doktor disrespejnë atë ku lotë ma të luet. Po si i gënë troni pare kërë brasin. Shia, rëp. A di që i kam bërë këtë? I kam bërë dyrat e tatë shpi? Tide? Pa, të është ti me pisët me armë, nga balkonu. Se? Se di? I kanë truri kërë... A vë mund të ketë shahë në një onin që ka vratu i bloj. I kanë truri e vla se... Ose, i se fëtë gjithë të solo. I kanë lasë të shkuë solo, i se rëmë e fëtë. Një këllu me kam dërë. Tegë e tegë e tegë e vidit. Në balë e vidit. E a full da pjomit. E kam tonë në shini e mos dilti e kur s'ke shukët në vete pas më gjëllo. Lire qësë. Ama kë tipi që i virë, rap kë vetëm shëf në prokutia. A e ullat aty e fa? Pa sa mje e bërë, të na e shpini që e burë. Glo pali mitri vetëm aty. Ullet e ke njërin të lërë. Headshot.
Si, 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 si. Kujdesim, daj. Po një qitë latë. Edhe një ke... Përdem vetëm ku kujdesë gjojë si më stafë. Oh, kam ka dalë një amra pa mërpidi kërës anë ta tremë. Pje më shtë anë lijeve. Ja, së nga pëllomit pa gjithë. Që është të parë ne ka t'yurë, më dhe t'i nëllë vetë kur doli nga mërë. Po pra, sa jetë të nërvizë. Me da tre sa kolla dhe fillet ka. Ne, tre besi, tre kolla. Daj dhe në bëjnë. Dime. Dhe njerë ca ditë të shimë. Me provo të tanë të shimë. Duhi me kollë një bëse një, jo, bleks. Ja, ja, bleqë një bëse. Losë që më të herë për shqivë më lidhe vini me rrap vetë. Për ka latë që gajnë. Shqivë një kollë një bëse një. A bukë me. Ta ka shqivë që shqivë. Kollë një bëse një bëse. Uhooo! Me rëbë që më ba helmetën të i fëtë rruë o këtër. Po nga të tua, ajde t'i njëshë në të. Arrëm! First blood! Që është rrujt atë të qirë të një fëtë. Gjohë të dhonë shpirë të një matonë dhe shumë. Po, asë të vimë, hajtë më bërë vimë. Hajtë, hajtë, hajtë. Rruga të i rrugë në të e. Nga më rapa. Bravo, bravo dyrë. Ajte kena 6 në plak, edhe i rëmë kena me. Da rëmë shpje pa e pithu mina legendar. Nga ku është? E e pjesën baba. Bravo. Po ku më këtë jetë rëmë asë përshikë? Te e shërë, te e qurëshë. A ne ka të dalë përë. Here prop mena. Here prop mena, here prop mena. Hyn tum ka par dhe dy sa në qesi. Ua si shaj që s'pa dhe tjeri kurva. Ka hyp ka dyder. Aha, tu të mundi. O, Lukita. Thank you, Lukita. Vinë që do lush luen në fermë që lut e kulla. Ajo është super loja, bërë. Ha? Pa, bërë, për shifja... Për për shifja më fillim pas të ta mërë e ti, e këshif lozën e ta tjerë, se kush e lozën e ta Kosovarë. A ishte fermer që kishe kafsh, një lopë, këshu... Shumë e bugu. Po, bërë. A kështi interesant në mërë përë, shumë interesant. Për më shë bugu. Qikare dhe përqenë se të përka shumë gjithë kena pasë e kemi su. Ta, që gjithë dhe shqiptare ka i shqipë kjeti firme, në këtë djeshtë. Kujtë të tira rrota të dhëtë në... E ka mullat të djafa, të ka mullë singë. Ure, njoni... Uee, me rrëp nga mra, për qëtë. Taj marrë, me. Pep, dhe gjithë shqipë. Jo atë nëherë të shimë me të rallë me përdojnë. Pa pa, ka mëllë. A, pa, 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 pa. Kur të ratë, kur rëthoa shurë të gjëllë, tek me shpëtë dhullë mëmba së të mërë shpijë. Lim. Hajde pra, vëjtë dhe ti, jere, qështë i qështë ta jere. Triple kill. Quadra kill. Po, aq qifësha e rëpë të i gjyta në grusht.
I gjitha e për të vëngdo në gjithë kështë më ndër. Round i fundit e, ma e pi sniper a gjoj. Kërkoj atë. Kërkoj atë, po më të kërkoj këshu më. Po më du të e jo. Po kërkoj e pa sniper, bërë request. Bërë request atë të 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 Bomber, është vetëm lonës një pak me qëtësi, mësë. Bërë një rrashtë. Ose mërë. Bërë një rrashtë, jetë ata qeshë, vetë rrinë bëndë në rrëpshpi. Po për të dhëllë. Bërë një rrëpshpi, mëse rrimë kaj. Po, kjo kaj! A që kjo është i jodi, kjo është i jodi, nuk në fërë. Mo, u e nga mra pa të dhe. Na erë dhe eja të mrejë, na bërë mutë. Na doli këtë dretarja i pjesë. Po, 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 edhe mua i mundi mundi, u të pash, ja. Pa, këtë tipi me të këshu rrike, po. A, fjerë jenë, po. Ma, sa, opa, sa shënë tim të këtë tjerë. Po qaj mua e sniper për t'vapuq, për t'vapuq, uuuu. Dhe t'maj e kjo. Buku nga rapis, kjo pis t'shkrabat. T'ke ku t'ma në brosh, e? T'ke ku t'ma në brosh, e? Kjo t'darja mba shtë pa varë. Po a e, nëse kishim, unë i zbita gjenit posh, vëtë okum kape i nga mbrava. Po pëse a bërë ljuën ka shpis, e bo, hajt di ka 2-3 vetë? Isë dhe e shke t'ibë. A, dume, dume t'ko, peti eshim e ta, peti. A, dhe a tre tjerë nashme. Kë kjerës t'ishtë më ashojsh, pa i kjerën. Po që do... E! Po që do fitoj mi erë, do fitoj... U kol, meru më pa, u kol, meru më pa. Meru më pa e t'i vijë. Sa kote kena fu, u më pëmë bërë, sa kote kena hu në lojë në lërë. Po për dhodën... Talash... Talatër. U bratë du pistolet, shtashtë. No, no, I finished this room. Guess so, pa, you get me to team a Skyler. Do wait, I am to. Po vin mena, po vin mena. First blood. Një unë e full. Ok, ka mullë gjithë. Double kill. Bravo. Eja të atë të. Eja të atë të fërë me kivi. E kisha e që, e po. Kisha e skallën, për ti e kisha e që partë. Ashe në së di, a i skallën të. Gjeni ti ka bëgë, krasë gjithë. Po vinë, shqipe këtën. Ti kollë ti e me krasën, apo së bënë heqë. Ja, ja, më dha vini mu këtë një version të shtalë, që peta? A, peta të banë, po në gëtës. Jo, dhe më thonë, në gëtës në jërë kur jipi të lejojnë hapët. Po, ka që... Aha, këpse... Nuk një të soptak, nuk gëtë, mu sotu më gëllë morë, ti i bënë gëtë. Jo, kam talën, bënë që këllarë një herë. Ja, mu së më ka bëha si jërë lëgë, po vetëm se në jërë kur e lejojnë shumë hapët që Gjeni dhe kanë kapit nuk të treshë. A, më dollën që të dy dhe i tire më tonë.
First blood. Pra të më zërë dhe këti të pjatë. Ti po pjenë se se ta qova. O gjënë! Mos më shtri rafën me rëpë të pjesë të trafë. Vja të jetë të një të martenë. Të pas kem rafë të kua, apo të zërë. Qau bo, ola, qau bo, o shë. Qasë të bërë? Ta spëllozin me ti gloje fare, bu hajtë nga vinë nga dy. Ore vetëm, ore mirë, po vetëm shty po po. 59, 42 pluma. Ka qenë shpeta për herë. Ai rrap shtëpin. A marrove ne punën ne vjen apo akoma? Akoma ja. Ta kisha nezi çikat e raketikën nuk tash. Ne kemi. Erdha, erdha. Ta të lidhë që pusët. Shi më plak, 6 veta shi asë njëri. Shi, kot për qef një. Uo, 2 veta e kore. Paro, një unë i poshë, zeni ra poshë parë. Shia, rrë, si se ka të të unë të në kore. Aja, ma zhuri në nga da i si pësha. Një këtë dërë. Një unë i iku, ma së mullë. Ti bëta, vetëm t'u prit, vetëm t'u prit aty të regon e surnatin, a qia modre mi. Rrë qak që dhe në mrapa. Bëne si le taj ma të net fshem. Rrë qak që dhe në mrapa. Rrë mimi, po bëne si le taj ma të regon e surnatin, si u bëj një gjatë i fshem. Kush? Pa ta, me da. Shamë nëse zdisha se kam urrit me rëp shpijet. Për pas të nejtë dhe atësot, po. Dhe të klonë të shumë nëzër limitet nëjë, që ti vëshë të glotë të mëmë. Po të qyte me? A ti ke valeja, u, të pijëllët. Që të dojnë në më të? Ti kapi muja. What? Ej, si ju modrës, dhe ta shivaj talë, në kandezëve. What, shif shatër rëpë të ty me gjithat skaler? Hajde kjo vinë sene. E në dhungë nga ndaj vikto direkt të një qështë. Ta ka tek që njështë të gjasë që e kallë. Përse t'jem o da? Ashti ja finish ati t'kum kanat t'jep. Prite, prite. Se ju kam bërë, se ju kam bërë. Sa t'kam ba, të bëpësha mu t'im. Kamu një arë nëse. Direkt për një vijet jema. Gjeni këtu uptak. Po gjë, në i maru. Direkt e ngritin atë. Ure, sa u le një djerë ngritje, po a i i ke qo? Kamra, po ko njoni. E ude, ude. Si kam ullja që tre veta gumë, po smerdën gjithë dore. A pisa, i gjithë, po njënë të shetje. Si thot kode, kam ullja 2-3 vetë. Thot po mullja ullja. Mërë, po 2-3 vetë sa ullë me rëpëri atyre. Po qa merdën gjithë aty, pasi mërë. O Xeno, pa ta presi, po pse bërë revive, o Xeno? Se qati, kolla nuk di. O karë mundi, ti t'i eshtu me zgjarë vreda dhe ti delmi 100 damage, o karë. A nuk e qëtë se ka të prati, pa. A pa i dikta letarë të këshinë kërë?
Zeni në këta zhe, vetëm Zeni i rrët të silaxja ta këtë. Zeni me simpjen. E e që vëtë lagjes këtë, na i di takohemi adhe këtë të tjesë të lagjen. Gënë. Va që ja duhet. Që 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 të të lagjve të finë? Ha? Pangur e i gjojë të të lagjve. Po si i forë që se që me nuk të lagjve. Ti nuk duke në detarë, do betarë, simpja në këta, nuk e dinë ata që ta që këna marrë në njërë qonë ato plak. Ma pjerë dhe veni të dojnë. Ty nuk e liu ka duke top shqe që. Përët të shpi sërpisi e ka që simpja. Që bos dhe dhe ka i zëtila. Kërë njërë ati të shpi, po na shpi të kjo, na gjynda ata tjetë. Ja gjeni nga mrapa. E nga mrapa. Vete më në mërë po të në zërë, jo. Ka shku? Në zërë, jo. Kam dolin në mërë në zërë, në mërë. Ua, me rëpë që të të e brava të mund të kemë në lupa të ua. Ua, orë në shfajt! A mërë të shkërije. Dhe ti a mërë, sa të sërë dhe ti thashti ke hesh. Në i zhënda si pa të hezhë. Mi ka ullë gjithë, jo, një e ka ullë shërë, po një ti. Masë të shërë. Uuu, ndonë të tyrë atë shërë. Ti hoshe e më hake, të rinjë anë ata. Kërë është tjetër në majtë asë? Jemi vej ta gljollë më rapar, pur se kam bezik ta që më vej gljollë më shpinës në rëpë shpijër. Që tre gjimë sëllati, shi, shi veqi, shi. Në që më bërë në të gljollë në shikë. Si të unë, si ta vej një këtë gljollë më shpinë? Po e vej nga që vjetë shpejtë, po pas... Po i vej shpejtë, po shamë nga shumë dhe. I që arme kom mërë plakë. Pa të të vjetë. Ma të të e qira. Shefa i simke nga lajvi, së është kërbate. Ma e trega e kërrate. Në të të rrata këllë, në të majtë. Pashe, pashe, kukse. Jesh me hull atë e t'i mëndo. Mos! Ull. Bravo, dora të tonë. Dy i kam mund këto. Dy vete në tonë. Me shërë që asë të po mëllet. Në dy i shërënësa. Keni 4, eh? Mos! Kështë në kaba do të e që të dëmëgjën. Loooos, pa kështë dragona. Putim e t'kit, putim e t'kit, what? Se parë Zenin më merë për shpjeqar. I shiva rëpë s'pon më kështat, ta da dështë ta. E dhe përë të dishtë. Të kapi shumë, të kapi shumë. Ta të plume jam shumë, truk nuk dishtë. Pyje si të. I rinë që rikot përshu e thot një uni se ata lujnë stream snack. Aja të bërë. Rip toxic mode, me rop shpje nuk di me lujnë në spam, për zonë. Në spam duhet e shotgun një gjasht, a i me brinë. Para nga 2 vita shkohë. Qikësha rëpë, dyksha dhëmë. Brazilia, vetëm, maloshe mo, e? Jeeeee, bau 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 bau. Nga tërë. What? A i ke kjenë dhe në shmajnë e kare, dhe. Hajde vinësi. O snip, o ti simte. Mirë, qatë dusht jo plak, shrat. Me mund të të të... Po që është janë ka bjus qira këshua, vla. I në rëzëgu me gjollë, spamaj, nuk në... Unë s'pesh gjusha.
At plon dora, kështu fota kaj. Double kill. Do bot. Ah, on, on, on. Triple kill. Kom dhe hiqo. Ah, mam. Sigur atë fik. Did it here, vlaj? Ah, sta. Sta kap. Po sa ke dy? Ke dy. Ke dhe Jane. Jane. Bravo. Majtas, majtas. Hajde zini. Hajde zini. Hajde më zënë të të nëzi qik. Quadra kill. Quadra. Quadra kill. Man. Sa shtu më pupsi? Dhe dhjo praksin ka bjerë. E ajo pas ke pas dalë. I ke pire e nësa i. Dhe dhjo viva. Kime na bo me sy zë rup të shpi sa shpit levis. Ti e mund live, ti kesh. O vino, katë me fyrë, bro. Haj, los tja, po los me grafika tira. Haj, harun që. A, më paska... A pëse, se ka më të fyrë, paska ka levjo të në 400 vjetë. Ta shira viga. Po që më përra to? Kusho këtë ure? Ure ka pojnë tërë? Po e pra nga të shpe... Mra po kuho të erën. Aha. Ik, ik. Edhe tjetëre. Bravo. Ngulli flambojt ashi. Ngullja, ngullja. First blood. Po e është një ure. Kill. What's this? Ashi ai post, ashi post. Ja, fu da bun kres. Ma, ai. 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 Ma, Kosta. Aty e ke, po aty drej. Zeni, majtas. Me hodhë, sa ke shi dole. A del më kuj inkubator yin yang. Aja, i që kjo dhe më sërës me i lot zën. Double kill. Ishi glote tu, glote tu. Nuk ishi glote mimër, what the hell? Shkarda! Po e për asit dar flagë. Po qoj, mëllë e që grumi. Po këpasa qenë shkarda? Почнемо и метино. Тоа има да разема, но. Па шо ти ќе да обвен? Нема преференца. Dhe mi e dhe në shpet të shpet. O Gjojës, hajtë se shivë në më vonë, pra. Hidro, kërë, në cekës. Po bëm, kur do dozëm?
Si ishte ai, ma thoni, ku ta shkarkoj, si ishte ai veni ku shkarkoj? Pej, Butler? Kjo e linkun, o Gjoj. Jo me link, jo se t'vjet Facebookun kjo. Jo më është faqe zyrtare, këty në pejt, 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 është kjo. Ja, është kjo. Nuk e egzist. Jo, jo, është kjo, kjo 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 vëmë. Për blizdak. Vjet Facebookun? Jo, jo, do të vjet trobët. Jo, kjo është tip Steam-i, do shkarku kjo, pas të mena kjo shkarku. Po, do shkarku, a jo, mena asta shkarku në lojë. A mirë, shkarku e sonë të gjatë natës edhe nesër e tjera. Qa, kur do futim i në rushe? Por dhjo, që falim dhe e të nërë. Ti ofrofën, one versus one, no, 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 no. Nai, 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 nai. Se di që e pëlqeni ju vëse një ishë, se për. Për shumë që di. Se që e pëlqeni sot. Vë që si strofë, hapderëm. Unë të ashi, të be dhe më unë me leje. U vinë se thë, qërë të lozi më shumë. Allo! Ore! Për shëndetje! Mije da! Qo bën? Për hiq, qo bote? Hiq qo të bëja? Qo bës? I stresu mi shqet? Jo, orë shumë i shqet janë. I stresu më për kërë? O qërë enso? O kush, o ku jenë më zima? Po të nuk ujet i zemre ime, ke u përri ti. Po ka momë në fuks. Po ke u hombe fuksa. Po kush ka ume se ti ume. Jo, zemre, po s'pëllos me ume. Po s'pëllos me ume. Prap. Shumë pak pëllos, po saj gjoj los me përdhaca, unë s'los dhe dhe në përdhaca. Ku është Valtiri që aftoj që? Me Valtiri? Ja. Nuk i për ty vdo ta ish portë me dhe në përzdo. Me tiri në tiri në tjeti mua tjo ta shkushisht të këtë bëja i kjo se vëzim qita i rovë. Aja të ishë falterë. I ke simple o kalët. Shumë fshefë o bërë me rovë qie, shumë fshefë o bërë. Shumë fshefë o bërë. Shumë fshefë o bërë. Unë rria më që avrë. O simple o ishë e pësirë thot një një. Rinë të i që ishtë ajo offline, jo o që atipi offline. A i zil të i herë, o burë për zotën. E me vdisham, i me fut kërë vrava, kërë të kam. Ja përë ati. Qa të bëjë këtë si, të bëjë. Kërë e pa e lojë, të pëlqen të e jo, e ke pa në herë të lojë në Farming Simulator. Kuj e games, të po si sa kam pa, bë? O shumë lojë burë dhe ajo, të. Aro, qa është një anonim, mas nuk pranof testën për në grupë, pas. Ajë, tje. Eu desvando. Mo se ftou me atë lloj ropi. Po kujë, po çka ke kush? O do tregulloj. Unë kam thënë apo dal ti ke fare dal u flan. Mo se ftou me apo të shkarje. Unë do tregulloj kështu apo çka ke ti apo? Jo, nuk më rregullon dot me atë alla. Po pse apo? Po s'më rregullon dot alla. Po pse apo? Po së rëgullon dhe, nuk i dërëj të të porë dhe mbaja. Unë duha që unë atë thjeshtë, gale gjinë. Gale gjinë? Që që unë gale gjinë? Po gale gjinë një bje në kuptimi që unë atë mirë, të vojtur, të respektushëm, nuk duha që unë atë përdhacër. Në Valter, në më flikon. Në më Valter, a gjënë që apë barë. Po këtë, ajtë do të pak në këtë tjetërë. Këtë dinamik të uën ti me. Këtë një këtë dinamik të uën ti. Këtë dollë jo flakë. Pri. Aha, pro. Aha, pro, fërën, bërë. Po s'po vjenë, bërë. Këtë, këtë. Po qëtë e thë me pro, fërën, moftot, të, moftot, të, qëtë i bëj kuqës. Stat me këtën.
Kur është tomë këtë duesh, vedhëm atë djali mos më fto, vla. Usta, po kam los me çfarë do. Po kam shef me los me djalin për shkakun. Po mirë, los me atë djalin të dali Brazili. Ne u ta. Dhe shohim pas një muaji thot Vali, se jam shumë kurioz. Po jo, o Walter, po ikë tash e bër, e më merr një kodësh. Po iku. Ti di çim bën një sekondë. Po do shikojmë në kur duhet ti erë. Një muaj, dy javë shikojmë kur do të trapi ty. Ti e di ku jam, unë hajde. Kur duesh, bujrum, të mirë pres. Unë ta bera mesajin edhe vaj si bëthë shirë bere blok. Ska gje. Kam gjep në toj, shnoj gjitha. Oh, oh, Lukita! Lukita me kash. Oh, ha, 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 ha. Oh, ha, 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 ha. E po këtë si dha shura këtë të këtë. Më të të rekla. Ero profe, do vesh me lotë të apë të nga halin në që rang të dhe. Apo të ikën fare. Ku do veshë? Po ha pra që rang. Për ju dhe pra, një sekund të fusë një ngujtë. Zdo pet një orë në dërgjë. Ja, të ftoj një ngujtë, një sekund. Da, erdi dhe kjo kutë shka dërgjë. Në me ti, që do ti? Unë të lëtë qëpar më gjithë është prapë në krapë. Kush është? Po matë? Pis, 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 qa ka matë se që lëvis. Është kusho kacamiu, tërë tari në lepiju. Është gjoj kacamiu, edhe kara ti lepiju. Po, po. Dhe shi pëse kopion dhe? Po jo, është ke nga, si kopion. Po ta e thash. Ka se? Po, po ta e thash. E e lajtë. I gëzeno dhe i gëzelos një duon edhe jetë. I gëzeno. A ty dhe nga unë sa e thash? Lukita? Opa? Opa? Lëçkita? Lëçkita? Lukita, vari gjipso? E, mo dzenu, na që me ndë fare më të arë maksë. E, po kë profe pëse s'vjene, vërë? Profja... i thot lideri suprem. Po e rang tje, po qa pet mania e të bërë. E i thot lideri suprem, mos profe, do vnish me lezo. Me ta avë gët, i thot. E një lideri suprem. Do vina një unje për një, tak. Po po e thot pra profe, s'po s'po reagon. Po mi lere profe, në burë profe arrit e qatje. Po dhe? Po s'vijen në eftova në unë, nuk vijen. Me të zhjen se ti e besprem më pa. Po, po, unë besprem jam unë. Si si? Si mua gjen ju. E, e kushë. Më në besi... Tërë si mua t'ishin. Se po t'ishin si t'ishin tërë varikarës, po përsh. Po, po, varikarësa. Po i jetë e në gjifu një t'askose, po. Në qova polisi të shumë, për... Për të ashtu profën, dhe qoha polisët, të përnëm. Po bëj të reshe pra, se asë një zlinga. Po ka plotë burë, kemi qumë plotë. Po nuk i duhë, nuk du të lesë të reshe për shama. Ja, erdi, Arusha Malizzi, Darklist Gangsta. Wow! Po Gjoj, që e ke dhënë të parë zotin?
Ju i hap të nuk, disë që a hani, se jërë dhe dhe i shok dje. Denis! Po kush, po që ke e dhe në? Jërë dhe dhe i shok shpi dje. Shifa, shi, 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 shumë, barbon. Shke, o nuk thash barikash, nuk thira nime. Rimos shaj se jemi laj, se filloj unë e didi. Ta karin, po nese. Mo shaj, jo. Po pak, o në kita. Qa kam këta më la të guildi më? Te guildi i. Te guildi i. A ve gë kush është ta me ljudi. Po qenë, po ku jetë qenë? Ku jetë i la? Elfine del mondo. Fola ty, fola gjenë. Ku jetë i e frate? Po gjoj, qa ka na zona jone ke? Qa ka që na ofendan? Po ju hërgjoj janë një prajë. Ja, ja, së ka zona i maj. 10 minuta largë i kam gjoj. Po kemi të edhe në gjoj. Gjoj është nga Librazhi t'i e në Elbasani, janë dy gjera shumë në dryshme. Gjoj nuk thot qa band t'i e la. Qa band t'i e la? Ne e themi... Ne e qënë fillim dhe t'ani, kënë gjuna e këtëm... Ne e themi qa band. Po e thoni e burë, anë... Jo, jo, mu, mu, personalisht, e themi... Po e thot edhe t'i e dhe një... Po personalisht, kënë gju? Tëmë t'i... Aha, i përdole më shtëmë. Thanos, because I don't make... Come on! Oh, Denis! Yeah. Qaj du bodi? I tja të lutë. Shvina dhe unë njerë. A da guilda në ma regulosha, apo do ma lasha su pri bret? I need to make a lot of things Thomas to take. I say I can't work with the I should go in here to play my rebellion with the guild. I'm going to shoot you some way down. To provoke you. Oh, Joey. Hmm. Oh, pam, нет, вот, no. Вот это ж? Yes, no, yes, no. Huh? Po Gjeni sa hapë zoni? Gjeni e është dëshuruash, nuk hapë. Edhe unë në Librazhi jam Ogdi. Ty shkë në Librazhi të fund në Ogdi të. Apo ke pashëm TikTok e Instagram. Ori du Gjeni. Help me! Help me! Help që më fjate. Që shkë Ogdi nga në Librazhi. Lafi vetëm që s'mund përdore. O, 4 veta, sa rran, 4 veta, sa rran, 4 veta. Yes. Oh, G e tha njarë. Oh, G pra. Oh, G. Nga Librash di oh, G. A të pra po tham. E si me thena i në lukës, ja. Oh, G. Po, oh, G në gjithë Ronaldo, të sim. U tham trenere të në grëmë. E pje të zemë, gjithë Ronaldo. Po ku janë? Dhe që janë përvesh më këtu. I brave tërti. Për jo. Një tërti kjitë, e? Den, ku jetë? Po, ku jetë? Ku jetë? Qa banë? Së e të më ku jetë o fatë? Ku jetë ka bëja zeni? O Gjen, qa ka kjo Gjen? A ku di gjana bëja ka vajtë depresione ka të të Shive qik, shive pak. Oh my gosh. E pete no. Allah. I vila ju hopin e i prap një. Dime shetë e qiet. Ne e shetrina. Rina vahta mi. Lek meri. Ina mi ajo. Kam njërën të poshtë, të bërë. Po dhe një sik nga bërë një për ngritur t'i zama. Se? Ja po iku, ja po iku këte, iku këte. Se, se, po iku nga ngritur, se, se. E shi sekundë, bërë. Ja lese vete njësë, oqo, lese vete njësë. Se.
Po prita o Deno, qa ke o Deno? Ka me qita o Deno, pa e si mi për dhe e pirisha. Deno, po qke e që je pirisha, bro? Nika është për ta o Deno, nika ne për. Po të gjoj, ti që të Po qke që je pirisha? Ti që të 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 Qke ishe je finish atyre, bu qa t'gjede? Doja... Jo, e, o, jo, e, ja për finish e ban, mire, e, është i mire për finish e. Do këtë bësh ka edhe ti si kusho që kur dalë shumë, ka mi mi dërme 0 kila. Du me t'gjida se dhiki që përdojnë. Kjo një njërës dhe ndorë, kjo një njërës. Po, asan... E të rëgojnë në tjetëri. Po, shkër, në dheja të rrasën. E shikone Deno. E po që nail deni në da. Pas ka shumë, rëku. Në gjë, në asë në pjerë. E po që në deni në da. Në skallë, rëku. A, deni. Rëkoj e vjetën që je Liga i... Liga i partiz game ta. E shë i anda, bërë. Liga i partiz ta veca ty. Tregoj e vjetën. Tregoj i botës ku shenë shqiptarët. Angry. To je šok. Angry. Ti man. Dio. Duket turko sa. Çe turpi hec li boja, un po ne doja me tkita. Duket turko sa. Po turko po. O Serginho. Serginho tá achando que vai lá pra chova. Opa, o Luciano. Vai que nós vemos. Ule që i ka të zërë, nulle, o ule streamet e tjerë. Nesti. U dëni, hare, ti i krypte zërë. Po, unë e ka. Po, i qërë. Hare, të pusit jetë unë, më qërë. Vaj, tuk është atë ti më pak se këtu më provo, së është të qakë kushë. A, jam dhe një tobo, plakë, po marë. Nuk flasë me gjindë, tjo, flasë me YouTube-in. Da të shak ta pjesë vodra që ka njën YouTube. Ma bo, friends, po ku me dorë? Ti nuk e qëtë të vetës vanë. Kam ide, masës të shapa jo për me qu levelin. E përësita dhe i ekran e kusho, bashkë me i gjithë tjetën. Përësita ti ke... Po te gjirafa kishte 60.000 legulli. Jo, 20.000. Shna, bo. Në që dorën? Po të mdoha të bo, këtë tipe tjetën më ka stresohë. Bjera hapi dhe gjitha ta shqip t'i kjeme dhe s'ka kërë s'ka më s'ka mërë. Ishe 210, në mërë që jeshtë t'avit që i kja gjithë, një qëka t'a 210. Një kusha t'i për të puna, qa blenjë që të duhet për shama? Vesht t'i jelë të mërë, jo t'i, pa ata, tut. Po varit dhe lënë gjithë. Jo, ka t'ma bet, qa blenjë për shama? Plasmas, mund t'ajmë që mund t'prishet pas një kohet gjatë. Tjetër. Aspirator, tuba, apo t'duhen të? Ato rrojnë shumë ato vëderin gjatë. Jo, kam fja në kotë, blien ato. Po, dhe ato blien, na fillimi po. Po, mund t'ashe më shpët drejt. Plas kruja. Që t'i blesh, që shike bler ti, që i blen prapë, kupton? Po, më t'kam blej, më në kam t'kam blej. Pas t'i herë.
një jest, ja. Të blej PlayStation, këtë dit. Unë kanë shkëm blej, i kam pas. Ja, të ra FIFA vlaj, di pasaj, pam pam. Ta nuk vet do të dena. Lozim do të FIFA pasaj bashkën e drejt? Okay, do we stop off? Okay. That didn't mean it. It's a DM account, Nisa, boy. DM, cut a dip. There's a little bunch of cut a dip on my phone. O Denis, o lideri më bukur është thot njoni. E vërtet është? E Deno? O Den. Apo kemë Denin ti. E kam edhe Pelazin që s'kem përgjigje. Ti çfarë ashtu? Po, po, ne çfarë bën? Po, çfarë mora vesh që dal haga prapë. Po, bra, çfarë më bë? Po ka vjerë të kuqe ja, hager. Je i antena dhe Youtube s'nje s'ka vete. Kush u hape, a pidhë se jam unë njerë vit kap kokt. Sha, thuj si sha unë, do brishe tjetër ishe. Po mira o kanë kje i tjetër. Po më bëj si ku ishe ti, pra, mos bëj si ta shi, si ku ishe ti. Po a i e tje se losja unë, ignorant. Po dzenit pa, mos e thuj dzenit që ishe, mos e thuj dzenit që ishe ti, thaj. Po jo jo, po them që unë njerë vit kap në kokt, ta mëre. Se aji, ati lezon dhe kusha, nuk lezon dhe mordere, kuptona, aji din dhe se polosja un. Kape mua bedin. Kuda, la. Ah, ma vran liderin. Ma vran liderin tim, të dark listat. Një janë tre veta. Dhe qa dhe e qita. Edhe unë ku vajta, në gojtu i kut. Asi, te faci un citat. Te faci un citat? Cua? Așa, dar nina că e hangar, e tis. A uli, uli. Tu ce de tieter, to? Aș de ignori atui me Ronaldo, o cușa, că me Ronaldo, e a uli. E pașa. Uuuu, 6, 25, 75, nuk vdi që përkak. Qun dhe meze, gjoj, nuk ishë. Uara, mu më bënë dalë, nuk vdi përse, mu lët për pësëja. Jo, jo, mi qyti dhe meze, përka pak shumë, përima se qëtë gjak i hoqa, që është adhe. Diso lani. What the fuck, bro? Gjoj, o gjoj, no, ku shiha dy, se kishim konjësa. Pra buqa. Sa gluo dhe pas a pas kuj që vraba unë mërej. O dhe një surin se kam. Në shpëtore pler. 4 kuj se kam. 4 do. Po ty o dzenin në mërej. Po kishë në më kunë sa, po jo 3 atje ke lutin. O dzenë pëjt e zemë. Këtë ta mërë i qaj, e dhe të nërja unë. A mërë të? Ule ule ka stila se. Pa i pash të tash. Pa i kja gjithë që e vëllë zemë, pa se pash asë të tjede, ta që i vej mora këto. Kukushe, kam frekuensat. A që tjerë? Po? Toxic player, toxic player.
Kartë kjo baja dhe më. Që e kartë e portugezi. Ka pajtë dhe për lavina. Po e portugezi kartë që më të shumë? E ule ato kush. Pa për që do viti bëjë mote, mos atë që shumë. Mos e jap një finish. Ka mullo kush o. Ure mura vje shri. Erdhën tje. U që i qarra, ku e hodë më? I plum. I plum. Ka tu atë qipësha rrëpë tjetë. Ata të më ngritën apo e vratën? I dhe asë më t'i nishti tu, lartë. A, që akoma ishtë trejve. Bravo, bravo. Jo më është një e kështë. A, përshë një. Mos në Ronaldo, a të vdekshin rop, jo. Në shok të këtit janë. Mos! Aaaa, shiko, shpinsë. O da, një... Jo, Deno, jo, jo, gjuj, vrit, le, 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 gjuj. Ta që ta pote? A, mër Deno i raskapit nga jeta. Ja, ata shë këtaja. E dija më këshin? O Deno i raskapit nga jeta. Po, hajt në aty, jo, bë. Mami kështë i këtë kështë shkotë një këtë. Po, pasë një këtë shkotë një këtë. Ra dhe në i raskat pili. I këtë dhe në i. Po, jo, ose atë rëpëshimin e kështë vra aty unë, bërë. Me vrati, po, se robi e. Po më s'kështë da në Ronaldo. Po jo, po më, jo jo, po më s'ta kisha në s'farët, da i kisha në kisha ardha koma, po më duhet që pëtoj e gjohë. Po i që të këmët. Po i, po i janë që isha të më tanë. I që këmë të. O, të rrë, ku i të. Qa ka t'i zëzishë? I interesuar për t'i shekë ma një flekë. Jo, për e kam qu! Qa e ka? Në rova i me, si e kam blekë. Me e një orë në t'ike. Jo dormi, jo, ja rova, po që që është i mërë tjetër. Nga rova se mërë kësë tjetë përkësh. Ты бабушка. Папа, поля, детали, да, потом бабушка. Ну, чуть-чуть я не тренирую. Варнирую, хорошо, хорошо. Ну, там где? Энерчевший. Да, да, он Опа, Лука. Си Лука. Мари Чипсос.